Shëndetje, jemi në sesionin e 6 të rjedhës së modulit të PHP-s. Çka do të përfitoni, çka do të mësoni nga ky modul, janë këto tema, të cilat vetëm se po i shihni në ekran. Do me thonë, është puna me bazat e dhënave, kemi me vazhdu me fol aty ku kemi mbet, mbarum me adapterin MySQLi, do të qojmë me PDO, si mundemi mi bo të gjitha operacionet create, read, update dhe delete. Do t'i shohim karakteristikat e webit, gjithsesi menaxhimin e gjendjes apo state management me sessions dhe cookies. Mandej do t'shohim punën me format, do t'i shohim tre super globalet dollar underscore request, get dhe post. Do t'i shohim çka janë dhe çka na mundsojnë, gjithashtu çka dallojnë njëra prej tjetrës, do të shohim si bëhet validimi nga ana e servuesit, gjithashtu do të shohim validimin në dy anë, si mundemi na me bo validim custom në bazë të interesave tona, apo si mundemi me i përdorëm funksionet që janë të integruara brenda PHP, se cilat mundsojnë me bo validim, do të shohim HTTP në gjithësisht headers të HTTP-s, edhe do t'i shohim status kodet çka janë dhe si mundemi me dërgu, do me thonë, si response, e kështu me radhë dhe kohën e mbetur nëse arrimi i përfundu këto tema në kohë, do t'a përdorim për ushtrime. Shkurt, një përkujtim se çka kemi kaluar në sesionin e 4, është programimi orientuar në objekte, gjithsesi kemi folë për klasat, objektet, konstruktorët, destruktorët, setters, getters, keywordat, final, static, disa metoda magjike, katër konceptet apo katër shtyllat e programimit orientuar në objekte, enkapsulimin, trashëgimin, polimorfizmin dhe abstraksionin, pam si mundemi me lodu klasat në mënyrë automatike edhe punën me bazat dhënave gjithsesi me MySQLi në stilin OOP. Do me thonë nuk ishte me funksione, po kryoesht e objekt, mandej thireshin funksione apo metodat të objektit në fjallë. Ok, pa humbur ko, do të kthehemi tek PDO-ja dhe do të shohim si mundemi me punu me bazat dhënave për mes adapterit driverit PDO. Ok, unë po e kryoj një file të ri edhe po i numroj kështu në mënyrë që ta keni më të lehtë me i gjetë kur i shkarkoni nga GitHub edhe po vazhdoj. Para se të kalojmë tutje, do me thonë kjo pjesa me MySQLi, a ka dikush i cili nuk po kupton ndonjë operacion të punës. Nëse keni nevoj, mundem edhe një herë shpejt me demonstru me MySQLi para se me kalu në video. Nëse gjithçka është në regull, atëherë vazhdojmë tutje. Okej, okay, une po e bëj vetëm se koneksionin me MySQLi në mënyrë që ta shohim se çka mund zante. Dhe më thonë, kur bëhesht e lidhja, ne duheshte që ta vendosim hostname-in, username-in, password-in edhe emrin e bazës dhënave dhe opcionale janë porta, soketi e kështu me radhë. Mirë po mjaftonim nëse ne i thonim localhost root zbrast për password-in edhe emri i databazës. Në këtë mënyrë kjo ishte një objekt mbi të cilin ne mundeshim me thirr funksione të ndryshme që i pam nga dokumentimi në PHP. Kjo ishte mënyra se si bëhet, si lidhet për mes PHP-s me bazën e dhënave, do me thonë për mes MySQLi, sot do të shohim për mes një stili tjetër, si mundemi me bo po të njëjtën edhe mi ekzekutu operacionet gjithësisht ato të krudit, po do të shohim edhe kërkimin, për shembull ta implementojmë edhe search-in në një projekt të vogël. Okej. Okay. Tash, si bëhet lidhja këtu, është pothuaj se e njëjtë me disa dalime të vogla. Unë do t'i definoj si variabla të gjitha në mënyrë që ta keni ma të qartë se çka po ndodhë. Do me thonë, na duhet
host name, ose mundemi me shkru vetëm host, nuk ka problem. Local host. Kjo ishte local host. E kishim username, ose po i them veç user, database user, root, edhe kishim passwordin, për shembol pvt, po i them, ishte i zbrast. Mandej, e kemi bazën e dhënave, cilën mund të specifikojmë ma vonë, po i lam vetëm këto opcione. Ose, nëse databaza jonë ka me rujt karaktere speciale, ose ka me qenë në gjutë të ndryshme, për shembol ku ta diju, nësi që janë gjermanisht apo danisht apo ku ta di çfarë gjuhë që kanë asë simbole, për shembull atë un me dy pika sipër, an me dy pika sipër, eksi simbole që janë, na mundemi me specifiku, do të thonë edhe se çfarë enkodimi ka baza jonë e dhënave, e që duhet me pas parasysh se enkodimi është mirë. Ata që atë enkodim që e përdorni në krijimin e databazës, gjithsesi për shembull kur i thoni new database, atë enkodim që e zgjedhni këtu, atë është mirë që ta specifikoni edhe në lidhje. Unë po i them char set, edhe specifikojmë si ishte atje të shoh. Është kjo, UTF-8 MB4. UTF-8 MB4. Ja kështu. Edhe opsionet OPT mund të lojmë, kjo pranon array, edhe ju tregoj mandej se çfarë opcione mundeni me specifiku. Ne nuk do të komplikojmë, për shkak se operacionet do t'i kemi thjeshta dhe nuk do t'jen problematike. Okej, okay. Çka do t'bojmë tash, do t'i themi DNS, edhe i specifikojmë këtu çka i kemi në bazë të radhitjes. Çka kemi me thonë këtu është e thjeshtë, MySQL, edhe i tregojmë kush është hosti. Kur i kemi dyshe thonjë, sa të ne mundem direkt mi shkru këtu, pa pas nevoj me i bo concatenate. Do me thonë, mundem me i thonë host. Edhe mandej për të vazhdu, typi i ka db name, ku e specifikoj emrin e bazës thonave, e pas kom haru këtu. Po i them db, edhe le të themi, dëshiroj me emërtu pdo db, për shembull, ose test. Test kështu. E specifikojmë databazën, edhe shkojmë tutje i themi char set, është kjo që e kemi dhënën këtu. Kjo na duhet se do të përdoret si parametër i parë në funksionin që do ta në konstruktorin e objektit që do ta thirrim, konstruktorin e klasës që do ta thirrim pas pak. Çka mundemi me bo, mundemi me thonë direkt këtu. PDO edhe me shkru, new PDO. Edhe PDO-ja është klas. Nëse shkojmë këtu, do të shohim se edhe PDO-ja është një klas, ja ku e kemi, the PDO class, e cila i ka këto metoda brenda që mundesh me i thirë, disa, ose më mirë me thonë një shumicë, janë metoda cilat operojnë bi instancë të objektit, ndërsa si që shohim një prej tërë është si metodë statike, e cila mundet me u thirë pa pasur nevojë që të krijohet objekt. Ne po e krijojmë objektin këtu, duke specifiku tash këtë pjesën, në vend se ta shkrujmë kështu si string këtu brenda, une e vendosa në këtë DNS, tash do t'i kalojmë edhe dhënat tjera, që janë useri, është PVD i tham për passwordin, edhe kemi options të cilën na e definum si zbrast, njëkohësisht kishim mund edhe kështu me i thonë. Po e lam si options nëse ma vonë na duhet me e përdorë. E tash, kjo kështu kur është gjun exception nëse diçka nuk shkon mirë për gjatë konektimit. Tash, po shkoju në këtu, në browser, vetëm një sekundë, sa ti marrë ti bashkoj këtë dyja, ja kështu. Ta hapim këtë, edhe shohim që thot unknown database DB name. Ta shohim tash, ta kryojmë bazën e dhënave, edhe mandej ta shohim, apo pranojmë prap këtë gabim. Okej, ja këtu po e jap paste, edhe po i them create.
E bojmë refresh këtu. Ashtë shohim se e kemi është persistent gabimi. Shohim ku është gabimi këtu, ku e kemi bo gabimi. Një sekund. Si tuket. Vetëm pak. Ja tash e shohim se në thot unknown database DBNA. Në reshtin e tretë. Do me thonë e kemi gabimin qëto. Ta ruim këtë edhe ta bojmë refresh. Ta shishojm që nuk kemi ndonjë gabim. Mirë po, për të siguru edhe më shumë që koneksioni është po me sukses, na do t'i themi edhe print R të video objektit. Ta shohim se çka kemi. Shohim që është objekt i zbrasat. Le të shohim me kry një operacion, ta shohim se apo na funksionon. Mirë po, me që nuk kemi gabim, gjithçka është në rregull. Kët mund ta vendosim edhe në try catch block, nëse dëshirojmë. Për dorët është praktike e mirë të jetë edhe kështu. Edhe mund t'i themi catch exception e edhe këtu i themi echo e get message. Ja kështu. Tash, gjithçka është në rregull, edhe mundemi me nxon errorin nëse kemi. Unë po e baj këtu shpejt një tabel, po i them users ose ku ta di, to do's. Edhe po e lajm ID-n, po e lajm title, po e lajm status. Vetëm pak, ta rrisim kështu, në mënyrë që ta regulojmë këtë, kjo është int, kjo do tjetë primary key, do tjetë auto increment, titulli do tjetë varqar prej le themi, hajde 250 karaktereve, statusi do tjetë tiny int, që përbëhet prej një numri, edhe i cili by default është e pa kryer, është 0. Edhe do t'i themi për shembull created at, edhe le të themi e kemi date time për shembull tazo. Okej, okay, këto asnjë ana prej këtyre nuk duhet të jetë null. Nëse e ruajm tash, e shohim që e kemi kriju një tabel tek e cila do t'i ruajm disa taska. Okej, okay. Unë këtë po e pastroj, edhe po shohim tutje, le t'i bojmë operacionet create, read, update edhe delete. Ta shohim si funksionojnë, e para le themi po e bojmë insertin, ose ajde select po i themi. Select gjithsesi rridi i krudit. Ti vendosim disa dhona. A kështu, bile, këto të të kështë qenë mirë në vend të created at me e pas një deadline, për shembul, kur duhet mu kry. Okej, okay, hajde po imbushi unë e kështu, ose hajde, po e ndrojmë shpejt, vetëm një sekundë. Kemi me ndru created at, kemi me e thonë është veç date, po i them deadline, edhe po i themi save. Tash po i vendosim disa dhona, ja kështu, edhe po themi, ta zom, kemi kodiri të premte. Ja kështu. Ja kështu, edhe ta zom, kemi kodiri me 30. Ta shojmë që i kemi dy reshta në tabel, edhe që të dyja janë me status të hapuna. Okej. Okay. Pastroj këtë.
edhe në select, së pari e bojmë query, unë e po i them çdo kon SQL, select gjithçka nga tabela to-dos. Ja, kështu, edhe tash vazhdojmë tutje. Po e bëj një variabel dhe po i them statement e barabart me PDO, edhe nëse e shihni këtu tek funksionet, query mundemi me bo me këtë funksion. Do me thonë me kjo është metoda query e cila e pranon stringun. Kush është stringu? Stringu është SQL. Që do të thotë, këtu e kemi query, edhe këtu i tham SQL. E tash, po i them print statement në mënyrë që ta shohim çka kemi. Dhe printor. Ja, kështu. E shohim që na tregon kush është query. Tash, duhet kemi një while në cilin ne e lexojmë çdo rresht. Nga kush? Nga statement në të cilën e ekzekutojmë një funksion tjetër i cili e ka emrin fetch. Mirë po, vetëm pak, fetchi është pasi që bëhet query, tash do të gjejmë edhe dokumentimin për atë, edhe do të shohim. Ja kështu, edhe tash nëse i them print r, kjo mu do të më ktheje çdo rresht në array. Ja ku e kemi. Do me thonë, si array është reshti i parë, edhe si array është reshti i dytë. Që e shohim pay electricity bill, edhe pay internet. Okej, okay, ajde të shkojmë tutje, edhe le të themi dëshiroj këto me i marë, edhe me i rujt me një array, le të themi. Me një array tjetër, le të themi. Po i them to do's, edhe tash në to do's, po e vendosi çdo rresht në mënyrë që të mundem me e përdor në HTML. Ja, po i them kështu. Edhe këtu tash le të themi e kontrollojmë nëse ka rreshta në to-dos. Atëherë do t'i shfaqim. Nëse jo, atëherë do të themi me një error mesazh që nuk kemi rreshta. Po i them bootstrap CDN në mënyrë që duken më bukur pak. Ja kështu. Edhe i themi link. Po po, autocomplete, s'ka problem. Edhe href është kjo. Okay. Tash këtu mundemi me i thonë div table responsive. Këtu mundemi me i thonë table bordered. Po, një të rë, tek e cila kemi table headers, e kemi task, edhe e kemi status. Vetëm edhe kjo tjetë kështu, edhe një të rë, deadline letë themi. Tash këtu brenda, e kemi for each-in, me cilin ne iterojmë të gjitha taskat të cilat i kemi marën për mes while-it. Që do të thotë? For each to do's is to do, edhe po të njëjtën e marim këtë, vetëm se ti baj këto table data, edhe këtu në se cilën prej këtyre, vetëm do të shkruaj muj edhe me këtë shkurtes që do të thot to do,
edhe e specifikojmë qelësit. Është ID-ja, është to-do, realisht title, është status, edhe deadline. Nëse si jam gabim, kështu ishin kolonat, ID, title, status, edhe deadline. Okej, okay. Për ndryshe, këtu do tjetë class, alert, alert info, mund t'i themi you haven't defined any to do. Ja, kështu. E shohim, vetëm se ta shohim ana u ka lëdu bootstrapi po table board cut është mi vetëm pak. Apo e kam shkru gabim. Aty style shit prof në vend dos me bot të style shit. Ah, po. Po, ka mundësi për këtë nuk nëjka një oftë, e perfekt. Perfekt. Pra, unë pas kam qenë të e po, edhe do të kisha lypë ku me ditë qka tjetër. Unë mendova mos rasisht këtë nuk jam të e bo spell mirë. Okej, tash është në regull. Qka mundemi nëse dëshiroj me bo, është me i thonë edhe një div, class container, edhe e mbyllim divin edhe mundemi me i thonë më 4 ose më 6 nëse ka, në mënyrë që më y4 që të largohet prej lartë dhe prej poshtë. Okej, okay, kjo është, do me thonë, mënyra se si lexohet, si bëhet select. Tash po i vendosim na edhe këtu një th, edhe këtu po i vendosim disa actions, më thonë këto do t'jen actions, që do të thot class btn, btn small, btn link. Edhe këtu brenda i themi edit, edhe, ops, më falni, e marim këtë, edhe i themi delete. Ja kështu, për momentin, let jen linqet të zbrast, ose mund t'jen action e barabart edit, edhe action e barabart delete. Tash nëse e shohim, e kemi kështu, nëse du, muj edhe këtu me e shkryt actions. A është në regull diri tash, apo e kuptoni se qka bona? Ta zvëgloj vetëm pak kodin në mënyrë që ta keni të plot, këtë pjesën e HTML-it, apo kuptoni se qka bona, si i shfaqja dhonat. A, është në rregull. Okej. Okay. Edhe këtu e patë shumë e thjesht. Do të thonë kjo, qëto herë, në qëto iteracion e këthen nga një resht nga baza e dhonat, deri sa lexohen të gjithat. Okej. Okay. Selektin e përfundum, tash shohim hajde, create-in për shembull. Create. Çka na duhet për create-in? Na duhet edhe një form. Që do të thot form tek e cila na mundemi me dhon titullin, edhe mundemi me dhon deadline-in. Hajde ta bëjmë një form, shembull letjet poshtë. Po fa bën vesh një pyetje. Urdhna. Qëtu të while, kushti qëtu mërana, a këthen, a këshur, a ka rresht, a këthen trua, po qka? Kushti me në while. Kjo këtu? Po. Kjo në gjdo iteracion feqi e merë nga një rresht prej bazës dhe, prej tabeles. Do më thonë nëse ka rresht, atër për këthej ka trua dhe të shtike në rreja, po? Nëse ka rresht e këthen rreshtin, këthen a rrej, do më thonë që kjo ti në gjdo iteracion të këthen a rrej. Qka i bjen kjo, ja ta shtregoj. Ajo që je printu ma herët, shife? Print R, edhe nëse i tham row, ta çdo herë, çdo iteracion, vetëm edhe ta rregullojm pak që tu preti thojmë, vetëm pak. Çto? Ja, në çdo iteracion ta kthen këtë.
Kur më s'ka, ndalë, do me thonë këthen false dhe s'ka. Në rego, falim dhe që. Ndalë, nuk ka problem. Do me thonë, në qëto iteracion, ja po jo vlokët ta keni, në qëto iteracion e këthen nga një array. Feqë, edhe na qka po bojmë, po i themi që, si cilin rrash qka e këthen, me vendos në këtë arrayn që e kemi definu, që e kemi emru to do's. Qka do të thot tash, se na qdo her, kur kjo këthen resht, po të njëjtin resht e vendosim në këtë array, në mënyrë që të mundemi me e përdorë këtu. Ok, ta shohim tash edhe create. Qëtësisht insertin, po ta bojmë para prakisht, ta bojmë para prakisht formën. Po i them një div container këtu, qëtu po i them, realisht s'kemi nevoj, mundemi me i thonë qështu, edhe tash këtu po e bojmë formën. E kemi formën, edhe i kemi dhanat të cilat i japin formë. Unë po e baj formën shpejt, ja kështu, mirë po, nuk do të bojmë me formë, për shkak se ende nuk i kemi mësu si mundemi me i trajtu format, andaj po e lo kështu, vetëm se po e mbaroj këtë. Deadline, edhe këtu i themi date, edhe këtu i themi submit, po gjithashtu mundemi me i thonë edhe button, është ashtë ma deskriptive, type submit, edhe i themi class, btn, btn small, edhe btn primary, le themi. Po e mërojmë njerë save, e mandej du të shohim, në varsisht se çfarë action është, a është insert, a është edit, ja ndrojmë save ose update edhe këtu e ndrojmë action. Mirë po për momentin, letë mbese kështu si është. Për shkak se nuk do ta kemi të përdorshme tash, në mënyrë që mos t'jau përzi konceptet. Form control. Ja kështu. E shojmë tash që është mirë, kisha bo dhe diçka. Se si jam gabim, kjo ju jep pak edhe hapsir. Div, edhe poshtë kësaj i themi div, unë po e zvogloj këtë pjesën edhe pak, e këtu po e rris kodin, ja tash, është në rregull gjithçka. Edhe të shohim tash si e bojmë insertimin. Për këtë rast tash, me që ende nuk kemi mrite format, unë po i baj disa dhona statike, po i them title kështu, ku ta di. Ja kështu, edhe po tham deadline, le të themi, qëfar do atë është, sot 24, le themi 25. Ja kështu. Edhe tash ta shohim si bot kreiti. Shumë e thjesht, ta bojmë spari SQL query-n. Edhe i themi insert into në cilën tabel, cilat kolona dhe cilat vlera. Okej, në tabelën to do's, kolona title, edhe deadline, statusim pse nuk për e vendosi, nga se i tham që default kjo të jetë zero, ja ku i për kemi thonë default tjetë zero, andaj nuk kam nevoj që çdo herë tash këtu me e vendosën statusin. Do të kemi title edhe deadline, gjithashtu edhe vlerat këtu, e që janë title edhe deadline. Okej.
Ka kemi me bo tash, është që ta shohim si mundemi me bo, që në vend se t'i japim këto vlerat, këtu mund t'i kemi kështu, edhe mundemi me i thonë direkt. Statement e barabart me çka. Mas pari, i themi me bo një prepare. Me bo prepare, me si them në një farforme, me përgatit këtë query, që më ndejmë i adhone dhe këto vlera dhe me ekzekutu. Qka do të thotë? Se kemi PDO, edhe i themi prepare. Ja kështu, në prepare qka kemi? E kemi këtë SQL-in. Edhe më ndejmë, pas SQL-it, duhet me u ekzekutu një tjetër komand, cilën mundemi me ekzekutu me njerë këtu mbrapa. Mirë po, nuk kemi nevoj, mundemi i thonë statement, edhe tash me i thonë execute, ja këtë funksionin, edhe me i tregu cilat janë parametrat që duhet me janë da këtyre dyjave. Që do të thotë unë këta, unë tash këtu do të kem një array, e cila i ka dy elemente. Për këtë vlerën e parë, e ka title, për këtë pikpyetjen e dytë, e ka deadline. Ja kështu. Çka mundemi me bo, mundemi me thonë, nëse është ekzekutu kjo me sukses, atëherë mundemi me thonë header location. Çka bën kjo header location? Kjo e bën, e dërgon në një lokacion të ri. Do me thonë, kur i themi location edhe e specifikojmë lokacionin, është njëjtë si kur po të kishim pas dhe një link dhe ta kishim shtyp i cili na qojke në ndonjë lokacion tjetë. Vetëm se kjo bëhet për mes headers, cilën prap do t'ja u përmendi kur të mërim të headers atje të kapitullit tjetër të HTTP-ja. Ok, i themi location në të njëjtin file, një pdo.php, vetëm se statusi për shembull, ose mund tjetë action, i themi qka është kjo action, është insert, edhe mund t'i them dhe, statusi është një, do me thonë është bo me sukses. Për ndryshe, do t'ishte po e njëta, vetëm se në vend të statusit një, do t'jetë statusi 0. Pse po i baj këto kështu? Në mënyrë që unë të munde me edho një mesaj. E kam fjallën me alert box të bootstrapit. Për ndryshe, nëse dëshirojën, mund t'i kem edhe kështu, ku mund t'i them echo, insert successfully për shembull, edhe mund ta t'i them insert error. Ja kështu. Tash kur ta baj refresh këndej, nëse gjithçka e kam shkru mirë, do të ekzekutohet kjo. Nëse kam bën ndonjë gabim, do të ekzekutohet kjo tjetra. Le ta shohim. Insert successfully, shkojmë edhe në tabelë. Ta shohim sa i kemi të thonat. Ja ku është, color ta, 0, edhe 25.11.2020. Që do të thotë, është në rregull. Pse i bona këto kështu, këtë metodën tjetër, ta shë ja të regoj edhe arsye, në mënyrë që këtu dikun le themi, me i thonë, nëse i set, thamë që kur i kemi këshu parametra, do me thonë, kur e kemi pikpyetje dhe vazhdojnë, kësajt i thonë query string, këto janë get parametra, cilëve mundemi mi u qasë me super globalën get. Edhe tash mundemi i thonë, nëse ekziston një action në URL, if i set action, mandej e kam prap edhe një if, nëse qajo action është insert, ose, me që do të kem actions të ndryshme, do me thonë do të kem action insert, action edit, action delete, atëherë unë mund të kem një switch. Ose mund të baj ifa ma shumë, ose mund të kem switch action kështu. Nëse kjo action tash
është në case-in insert. Nëse s'jam gabim, end case është. Nëse nuk është end case, ose break, du tjetë, po tashojmë tash më s'kam bo ndo një gabim këtu, se ka kohë që nuk i kam përdor këto. Tash këtu më duhet ta kontrolloj, ose këto mund t'i kem si PHP code, në mënyrë që më zbaj shumë herë kështu hapje në bëllje. Ja, tërën këtë, vetëm ta marë këtë, tërën këtë mund t'a kem kështu. Edhe qëtu më staharoj me i thonë, and if, edhe tash këtu e kam switch këtë, edhe këtu jam i sigurt se është kështu. Ja, kështu. Dhe me thonë, sigurohemi që s'kemi bo gabime. Tash këtu më duhet me thonë, nëse jemi të inserti, nëse që kjo action që tu është insert, tash e kontrolloj statusin, am duhet me shfaq error mesaj, am duhet me shfaq success mesaj. Qka do të thot tash, këtu unë e kam, nëse get, qka? Get status, bravo, get status, e barabart me një, qka me ndodh, nëse është, ose mu i mi thonë else if, status e barabart 0. Nëse du mu i me rujt edhe në ndë një variabël këtë që mos me shkru tërkohën, po ja, nuk e rujta, nuk e di arsyem pse. Eko, edhe mu i me thonë insert was successful, ose insert was performed. Shembol, edhe një echo këtu, something went wrong while inserting data. Mirë po tash, qëto qëtu qëka janë, është mirë që t'jenë në një alert. Qa mundë me bo, është me thonë div class alert, edhe tash ka me bo edhe diçka tjetër të alerti. Qka ka me bo këtu, është me i thonë kështu. Që i bije. Realisht, kështu tash më banë problem, nëse nuk është i set, po mundë me kontrolu. Tash këtu do t'i them, ose do t'jetë, alert success, ose do t'jetë alert danger. Mirë po në qëfa rasti, nëse i set kjo, is set, edhe get status e barabart me një alert success else danger. Qëtu po e jep një ankes, mirë po nuk po e shof, nëse na gjundi qka e shohim mandej. Vetëm vendosë a ifin, prof, për para. A e kam haru ifin, po. Okej. Tash po duket mirë, tashojmë tash, ta bojmë refresh, qka ka bo këto, vetëm pak, a, okej, kemi bo që këto redirecta që to naj prishim punën, okej, ani s'ka problem, tash shohim se që shë regulojmë këtë. Këto mund dhe me i larku. Ale, tashojmë tash, prap e jep të njëjtën. Okej, nuk ka kur një farë problemi. Vetëm, mos t'i baj qëto që shto. Ta bojmë refresh. Tash është në regull, ka vendosë shumë herë. Mirë po e shojmë që kjo tash është në regull. Tashojmë për një arsyje të caktuar, cilën e generojmë na një gabim, me qëllim,
me qëllim ta shohim apo na jep error. Ja, kështu. A jo, mundemi direkt, hitë s'kam nevoj me ashtu, mundemi i thonë 0, edhe e shohim që është mirë. Do me thonë, këtë logikën që unë tentova me e bo këtu, e kemi në regullë. Këtë këtu. Do me thonë, kjo është mirë. Vetëm në qka këshim ujtë edhe me kontrolu diçka, është me kontrolu qëtu nëse është set. If is set, get status, mandej me ndodhë kjo. Shtu, tash është krejt në rregull. Mirë po e shohim që këtu ka hyke e dhona shumë herë, nga që unë e kom bot disa herë refresh. Ska problem, këto mundemi me largu, po edhe nëse mbesin mandej kur ta bojmë delete-in, e shohim. Okej, okay, hajde tash, inserti është në rregull. Këto i regulloj mandej, ta bojmë delete-in. E morim query-n e njëjtë, vetëm se e modifikojmë. Delete from. Mos u brengosni për këtë kodin që ka e shkryta. Vetëm ta përfundojmë krudin, mandej do t'i kthena prej reshtit partin, reshtin e fundit edhe një era apo dy të ta lexoj kodin edhe ju tregoj se çka kam shkru. Tash mundoni më përcjell në pjesë ku jam. Delete from to do's, edhe i tregojmë ku me fshi. Where, idea, mund ta kem edhe kështu ID-n, e barabart me një vlerë të caktuar. E shojmë ku du me fshi. Okej, okay. Qka kemi me botash, e kemi të njëjtën, si kur këtu. Do me thonë, kam e prepare query-n, kam, për shkak se kam një parametër mi avo bind, edhe ekzekutoj tash vetëm me ID-n. Kush është ID-ja, qëtu po e definoj një variabë, letë themi po ja jap sa, ja 30 për shembu, me që pas kemi reshtë të 30. Ja kështu. Edhe këtu tash duhet mi të regu se kur është me sukses që ka ndodhë, kur është që ka ndodhë dhe një gabim për gjatë ekzekutimit që ka me ndodhë. Qka dhe të thot, tash ne mundemi me bo, gjithashtu ne mundem me bo edhe një hap më tutje me e që, po ja kështu letë mbetet, po i thamë, echo yes, edhe këtu po i tham echo no. Vetëm sa për mi pa dy mesazhe. Okej. Okay. Si aktivizojmë tash delete-in na këtu, është shumë e thjesht, mirë po njëherë, po e bëj refresh me këtë që e kam. Ta shojmë ashtë reshti 30 këtu, vetëm pak, ja shojmë që nuk është. Ta shojmë edhe këndej, ja ku e kemi reshtin e 30, tash në momentin kur e bëj browse prapë, e shoh që është fshi. Do të thonë rregullasht. Si mundem tash unë me e bë delete-in, që çdo herë kur prej këtë action delete me u ekzekutu kjo e jo në çdo refresh, është shumë e thjesht, vetëm se ta komentoj një herë këtë create-in në mënyrë që mos na shtojë shumë rreshta. Okej, okay, tash çka kam i thonë është shumë e thjesht. Do të thonë, kam i thonë nëse is set. Nëse e kemi get parametrin action, edhe nëse qajo action, vali, edhe nëse qajo action, është delete. Nëse është kjo, atëherë ekzekutoje këtë kod. E tash, ID-ja mo nuk do t'jetë manualisht, po do të merret nga këtu. Shifni si e kam. E kam action delete, është në rregull. Do të thon, këtu i kam thon action delete, tash ja bashkangjes end ID e barabart me çka? Me to do ID. Shifni tash kur unë e baj refresh këndej, kur shkoj te këto, shifni çka shfaqet poshtë, ja vendosni fokusin këtë pjesën e poshtë me këtu. Shifne? Në më thonë, është action delete edhe ID-ja një. Besoj që po e shihni. Qka do të që tash unë kur tentoj këtu me bo delete, unë e kontrolloj që a është set action këtu në URL,
Do më dhënë e kontrolloj që kjo action është e barabart me delete, jo me insert, apo me ndonjë tjetër. Edhe nëse është, mandej unë e ekzekutoj. Mirë po, këtë nuk guxoj me ekzekutu kështu me njëherë, për shkak se mund të mungoj idea. Për me qeni sigurt, tash, unë e kisha kontrollu këtu direkt. Nëse është i set edhe action edhe ID, se nëse s'është ID, atër nuk ka me pas, nuk ka me pas logik për me bo delete. Do me thone kam get, edhe i them idea, mandej këtu, në vend të ID-s kështu, e kam get, edhe i them ID. Ose, nëse duket me marë, i them veç ID, edhe këtu i them ID, get ID. Ja, kështu. Besoj që tash është në regull. Po e largoj këtë action tash këtu. Okej, edhe këtu që ka kemi po gabimin që përna shfaqet alerti, është që me i thonë edhe ja kështu çka bën ata shumë klapa kemi vetëm pak ja kështu edhe poshtë kështu këtë tash edhe tash këto pjesë komplet mund të shtyj edhe një nivel tash është në rregull të shojmë tash këtu kur e baj refresh e shojmë që ajo mungon çka kam shkru diçka kapi i setin e kam dy her tash është në rregull të shohim apo e fshin këtë pej internet tash kur i thamë në delete. Po thot yes, mirë po, duhet me bo edhe një herë refresh për me pa që kjo nuk është. Ja tash do ta baj refresh, edhe do ta shohim që nuk e kam atë që ishte. Por mos me pas nevoj me bo refresh, i aktivizojmë këto. Pse headers na kanë thonë gabime këto, për shkak se janë ekzekutu direkt, do me thonë, kur është lodu faqja në mini herë kemi tentu me e që tjetër konë. Edhe ka thonë too many redirect attempts, attempts, tash këtu nuk duhet më na bo problem. Vetëm se këtu në vend të insert është delete, edhe këtu është statusi 1, këtu është 0. Okej, ta largoj këtë, edhe ti themi kësaj, le themi. Okej, është, këtu e shojmë që nuk e kemi mesajin. Ta shojmë qka kemi bo këtu gabim, që nuk e ka marë mesajin. Ok, na le të shohmi case insert, nuk e kemi për delete-in. Ta shë vendosim delete-in këtu, edhe e shohim nësë është set statusi, këtu i themi tash delete was performed successfully, something went wrong while deleting data. Ta shë është në rregull. Ok, nëse e largoj edhe njëherë këtë, e shohë që kur tentoj me e fshi këtë, është gjithë shka në rregull. Ok, ta shohim edhe editin në mënyrë që ta përfundojmë këtë krudin, edhe mandej po shkoj edhe njëherë edhe po e lexoj kodin. Qka mundemi me bo këtu, të që kjo statement prepare, ja ta shihni pak, nëse i tham printr statement, më staroj vetëm se dhe me i thonë që shtu duket ma qartë, ja kështu, tash vetëm pak të fshim këtë, kjo e jep kuerin, mirë po që kjo statement e ka mundësin e thirjes një funksion i row count, e cila nga të regon se a është fshi dë një rasht apo jo. Ja shqip në zeron, në me thonë nuk e ka gjithë
Praljus vetëm pak. Një sekund ju lutë, në? Katrën e kam këtu. Me qka e kemi me katrën? Ta shojmë pak, ta shka kemi bo. Prepare, ah, okej, okay, më falni. E kam harru statement execute, më falni. Execute. Edhe I themi që e pranon ID-en. Okej. Okay. Tash, kur e baj refresh, e shofim që një resht të është fshi. E kemi reshtin 4, në ID-n 4. Tash mo, a I nuk është. Edhe si rjedhoj e kemi 0. Që kjo që tu, që kjo funksion, në tregon, a kemi fshi diçka apo jo? Është shumë I dobishëm, se që shepatëm ma herët që shtu, kështu ne? Shepatëm që shtu, tash, sa herë që unë e bëj refresh, kjo thot delete was performed successfully. A realisht nuk u fshi, a u fshi një herë një shi, po nuk fshiet një qënë herë, se nuk është mandej këtu. Edhe ashtë për me bo këtë, është mirë që na me I thonë. Pasi që të ekzekutohet, me e kontrolu. Nëse, do me thonë, nëse kyro count është më I madhe se 0, me thonë, okej, okay, në regull është fshi diçka. Për ndryshe, me thonë, nuk është fshi kur që. Ta shtë shohim, statusin e kemi 1, ta shtë e largojmë këtë, edhe në momentin që unë tentoj me e fshi këtë me ID 5, ja shef në thotë, delete was performed successfully. Mirë po tash, nëse shkoj e ndroj, e baj prap ID-ja 5, edhe e shtypi enter, e shohim këtë që është gabim. Ok, besoj që këtë po e kuptoni dhe është në regull. Ta shohim edhe editin me që të dhonët manuale, edhe mandej do të abojmë komplet krudin funksional, edhe do të shkoj kodin të lexoj edhe njëherë me radhë. Ok, këtu po I themi update, ose edit, qëto të zona po ndroj, call data për shembul, edhe tash, qka mundem me bo, këtu është e njejta logik është e update-i. Në më thonë, mundem me marë komplet këtë, me bo paste qëto, edhe vetëm se me manipulu querin, do me thonë, mi thonë, qka kemi, update, këtë tabel, I themi set, edhe titulli e barabart me diçka, edhe deadline e barabart me diçka tjetër. Krejt në regull është kjo prepare-i, vetëm të execute-i tash, I kemi vendos title dhe këtë, është në regull, këtu po I tham yes, edhe këtu po I tham echo no, ja kështu. Si që duket gjithë shka është në regull, ta provojmë, vetëm edhe më starojmë këtu me I thonë ku, where, ID, letë themi e barabart me 1, ta shojmë që kjo pay electricity bill, apo në ndrot, ose ja letë themi ID e barabart me 6. Okej. Okay. Realisht, qka mundem me bo, mundem edhe këtu me e thonë kështu, edhe këtu me thonë ID, edhe këtu me thonë ID. Ak, ja kështu. Tash kjo, duhet tjetë mirë, ta bojmë një refresh, kjo tash ishdesht me ndru këtu vlerën, po na thotë no. Do me thonë kemi bo ndë një gabim. Ndalu ta shohim ku e kam gabimin. Update to do, set title, edhe deadline-in where kjo me ID-in, statement PDO prepare SQL, edhe I kemi thonë statement execute, e kam titullin, e kam deadline-in, edhe e kam ID-in për këtë këtu. Ok, tash, ti themi që tu error, edhe t'ja bashkan gjesim PDO error nëse si jam gabim do t'jetë funksioni vetëm pak error info ja kështu në mënyrë që ta shohim se
Qa kemi voga be? Qka për në thot? Array to string conversation në reshtin e 55. Ah, ok. Print R. Vedëm se para print R të bojmë edhe kështu. Ta shojmë tash. Ok, s'po jep kur një farë informacioni, do bisha. Vedëm pak. Error code. Grade 0. Ok. Vedëm se. Ta shoqet query. Mos rastisht query kam bu diçka gabim. Dhe të themi kështu. Edhe idea ishte 6. Ta shojmë go. Ok, vetëm pak. Këtu nëse si jam gabim me n duhet jenë. Ah, ok, perfekt. Shumë dhe thonë që tu ka qenë gabimi, këto duhet ndo me presi. Ok, leta shojmë tash qëfar reshta kemi këtu. 6 e kemi a, të me thonë ati është ndryshu. Tash ta shojmë kjo a-ja këtu, edhe kjo data që është 26. Apo bot aja kalteja edhe kjo 25.11.2020. Ta bojmë refresh. E shojmë që gjithë shka është në regull, që do të thëtë se gabimin e pata në query, këtë endin e pata të pricë. Ok, edhe këtë po e shohim si po funksionon, po e komentoj, edhe qysh po do një tashtë ju pys juve. Apo do një edhe njëherë që t'i shkoj kodit prej reshtit parë diri të fundit, t'ja uspjegoj qka kom shkru, apo po të shironi që t'punojmë, t'imsojmë si punot me forma, t'kthehemi, t'a implementojmë këtë krudin komplet funksional, pa pas nevoj me dhona manuale me punu, edhe mandej me shpjegu, që shpo do një? Ajde. Po i shohim me këto dhonat manuale që kanë qenë, t'i shpjegoj gjitha. Edhe mandej, kalojmë tutje. Edhe këtu i kemi yes, no. Edhe këtë, ta marë, edhe ta bajë. Kurse që nuk kemi provu me këto që i kemi poshtë. Ja kështu, është krejt në regull, këtu i bojmë echo, yes, këtu e këthejmë no. Ja kështu, këto po i largojt, në mënyrë që ti kuptojmë këto njëherë, e mandej i këthejhemi edhe provojmë. Kjo është krudi, dhe më thonë, këtu e kemi select, këtu e kemi create, këtu e kemi update, këtu e kemi delete. Ok, po shkojnë nga reshti i parë, edhe po i them edhe njëherë se qka kemi po. Për ta kriju lidhjen me PDO-n, PDO-ja është klasë. Konstruktori i kësaj klase pranon këto gjana. Dhe me thonë, këtë DNS-in që do të thotë një farë stringu ku ne e specifikojnë kush është hosti, kush është databaza dhe në qëfar enkodimi është enkodum, e kemi mandej username-in, password-in edhe options. Që do të thotë, unë i kam bo si variablat gjitha, e kam gjeneru DNS-in këtë stringun këtu, i cili përbëhet nga i tregojmë qëfar, me qëfar databaze jemi duke u lidhë, me database të tipit SQL, i tregojmë kush është hosti, që do të të është që kjo localhost, kush është baza e dhënave, është që kjo DB, PDO, underline, DB, underline, test, edhe në qëfar enkodimi është enkoduar baza e dhënave, e kemi UTF-8MB, ja ku e kemi,
të njëjtën e kam dhënë edhe unë këtu. Monday, në try catch e kam vendosë për shkak se kjo mundet me gjuajt exception, edhe kam thonë, new PDO edhe i jam përmbajt konstruktorit, radhikjes së parametrave. Nëse ja u kisha ndru vendin, le themi, passwordit me DNS-in, atëhere do të kisha pas gabim edhe nuk do të ishte bo lidhja. Dhe me thonë, unë i jam përmbajt radhikjes së konstruktorit, që do të thotë DNS-i, username-i, passwordi edhe options. Ja ku e kemi, DNS, username, password, option. Për ndryshe, nëse kjo gjua ndo një exception, atëherë nxjine exception edhe shfaqe në ekran me echo, edhe jemi tek selektimi i dhonave. Çka kemi po? E kemi po një query shumë të thjesht. Selekto gjithçka nga tabela to do's, këtu e kemi thirë funksionin query i cili si që shihni këtu, e pranon një statement, një SQL statement, ja ku ja kemi dhonë, ja kemi bo pas këtë, nëse kishim dasht, kishim ujtë këtë mës me pas në variabël, vetëm pak, ja kështu, kishim mund me vendos këtu kverin direkt. Edhe tash, nëse e baj refresh, e shifni që prap është mirë. Pse s'po e gjenë këtë ID-n, përshkak se nuk e kemi në URL, a na me gjaz dikun e kemi lypë në URL, ja këtu. Po delete-i po i thamë në tjetë teta. Ja tash, shojmë se yes, yes, e kemi gjithka. Edhe nëse e bëj edhe një herë refresh, e shojmë që teta është fshi. Në me dhonë tash po e shihni që këtu mundet edhe direkt këtu me e dhonë, po edhe në me specifiku në variabël. Është ma mirë në variabël, nga se i keni gjanat e ndame. E kam bo një to-do's array, të cilën do të përdori pak më poshtë. Ku e kemi while-in, ki kushti këtu që ka ndodhë. Gjdo herë që gjenë kjo funksioni resht në bazën e dhënave, e këthen reshtin. Reshtin e parë, dytin, tretin, katrin, pestin e kështu me rrëth. Nëse e bëj kështu, është një funksion die e ka emrin. E ndalë ekzekutimin e më të tjeshëm të skriptës, e atash do të shihni që i ka këthy të gjitha këtu. Nëse i tham këtu për shembul, where ID ma e madhe se 1 and ID ma e vogël se 10, do të shohim që mi kthen vetëm 2. Pse? Për shkak se këtë kusht e plotësojnë vetëm kjo, kjo dhe kjo, që do të 3 reshta. Pay electricity bill, call teja, call artan. Ja ku i kam. Më falni, kam thonë ma e vogël se 10, po edhe 9 do të duhet me marrë, vetëm pak. Edhe 9 do duhet me marrë. Call teja, call artan. Ma e modhe se 1, më falni. Për atë nuk e ka marrë 1-shin. Ja ku e kene. Është në regull. Qka do të thotë? Që kjo funksion, statement fetch, kush është statement, është që ki query. Në thonë, që ki query, që tu, të gjitha reshta qka i këthen, na mundemi mi këthy me këtë fetchin. Do me thonë, qka po bojmë fetch, po marim, po mbledhim nga tabela. Reshtin e parë, dytin, tretin, katërin e kështu me radhë, edhe i kemi thonë që çdo resht, çdo array që e kemi këtu, vendose në to-do's. Ja këtu, pse për shkak se këtë to-do's e kemi përdorë këtu poshtë, cilës do t'i kthehemi edhe një herë pak më vonë. Edhe këtu kur i kam thonë printroj, shofim vetëm që ato reshta që e plotsojnë këtë kushtë. Besoj që është e qartë se çka po ndodhë. E kemi create-in. Çka ndron, tash është pak më ndryshe. Pse? Për shkak se e kemi introduce një funksion 3, një metodë 3 prepare. Edhe një tjetër execute. Çka kemi bë këtu? E kemi bë query-n. Edhe në query i kemi thonë që kam i pranu dy vlera. Kush janë vlerat? Ne i kemi specifiku si variabla, edhe pasi që e kemi bë prepare, pasi që e kemi vendos në mod të gatishmërisë këtë query, na vetëm se ja kemi bo bind edhe qëto dy parametra. Direkt në funksionin execute. Do me thonë, qka i bje kjo, që kur ekzekutuot ki query, ti banja attach, banja bind edhe qëto dy parametra. Ku vendosen këto parametra? Këto parametra vendosen si pas radhitjes. Title vjen këtu, ndërsa deadline vjen këtu.
Nëse ja u kisha ndru vendet, do të kishte qenë e kundërta. Çka i bie? Deadline, edhe title, që tu po i tham die, letë ndale ekzekutimin, edhe këtë po e komentoj. Tash këtu do të shohim se do të shkoje të no. Pse? Për shkak se title është string, ndërsa na këtu të struktura, i kemi thonë që deadline-i duhet jetë date. Në momentin që nuk gjenë diçka të kësaj natyre, të këti paterni, ka me gjujt gabim. Ja, tash do të shohim që vetëm pak, tu nuk e kam shkru si duke të mirë. Vetëm pak të shohim që apë në thotë. Në 48, ku është 48 këtu, e kam haru pikë presje. No edhe end, që do të thotë që ki query nuk është ekzekutu me sukses. Nëse i tham që tu x edhe y, edhe nëse fshi gjithë shka prej këtu, e vetëm pak, delete, vetëm se ko kanë bo shumë rejështë atash. Ok, tash jemi në regull, vetëm edhe këtë. Ja tash, kur ekzekutohet kjo, po thot no, që do të thot që ky execute query nuk është ekzekutu me sukses. Qka e ka ndalë? E ka ndalë që ky gabimi jonë në deadline edhe title. Nëse shkoj këtu edhe e baj browse, sho që nuk kam dhona. Do në deshta mi ja u demonstru se këto duhet mi vendosi pas radhitjes. Të sakt, do me thonë, që to vlera që ka i kemi, që to kolona që ka i kemi këtu, duhet ti kemi në kujdesë edhe këto këtu të arej. Do me thonë, title është e para, title duhet jetë këtu e para. Deadline është e dyta, deadline poshtë të ka arej duhet jetë e dyta, tash kur e bëj refresh, e sho që këthen yes, edhe nëse shkoj këndej, e shë që e kam reshtin në bazën e dhonave. Besoj që është e qartë dhe kjo pjesë. Nëse keni diçka lirisht pytni, po supozoj që është e qartë, për diri sa jo nuk më dërbreni. E kemi update-i. Update-i, nëse e merni dhe e shihni, update-i dhe kjo insert-i dalojnë vetëm se në query, në asgjë tjetër. Në dhënë e shihni që është query, edhe i kam tre data që duhet mja bo bind, i kam bo këtu në bazë radhitjes, titulli, deadline edhe ID. Edhe këtu nësi ja kësha ndru dhe radhitjen, kështë e bo gabim. E thjesht, i kemi mësu në SQL. Bane update tabelën to do's, titullit vendosja vlerën e re, deadline-it vendosja vlerën e re, cilin resht këtu në tabelë, atë resht i cili e ka ID në 6. Në këtë rast, ID-ja është 92. Këtë po e komentoj, në tërsa këtu po i them die end, edhe një break, ja kështu. Këtu kalteja, këtë po i themi 15, ose le themi këtë ati 29. Letja ndrojmë vendet në mënyrë që ta shihni, po i them këtu ID, edhe këtu deadline. Do të shohim që kjo tash, qka ka bo kjo? Nuk ka ndru asgjo, vetëm ta shohim falni, ta shohim sepse për në thot yes, vetëm pa, kjo kur tentojnë më ekzekutu, normal duhet me ndodhë gabim, se asë këtu nuk plotësohet kushti, asë këtu, se ID nuk kemi që ati formati, edhe kjo vetëm pak. Dalu një veç pak. Dhe shof pak më ndryshe. Ups. Dhe shof kër i them statement count. Pak, qëto më mungon edhe një pik presje, 0, do me thone shojnë që është rekut, nuk ka ndru dhona, qëka do të thot, se tashun këtu,
duhet ta përditsoj pa këtë kodin, edhe në vend që ti them këtë execute-in, do ti them këtë, edhe tash do të shohim që është no. Çka do të thotë? Se kjo është ekzekutu, mirë po nuk e ka manipulu, nuk e ka ndryshu, nuk e ka ajournu, as një anjën prej rejshtave këtu. Në rast se i ndroj në radhitje të sakt, atëherë do të shohim që e kam yes, edhe rjedhimisht edhe këndej më ka ndru dhonat. Dikush mundet me thonë nëse dëshiroj me ndru edhe statusin, është shumë e thjeshtë, vetëm pse i themi status këtu, ja bojmë kështu, edhe tash i shohim radhitjen. Titulli, statusi edhe kjo, vetëm se mos të harrojmë edhe këtyre me i thonë emrave të kolonave kështu, edhe tash e shohim, është titulli, është statusi. Statusi le të themi po e vendosim direkt numrin 1, edhe tash kur e bëj refresh të tjes, edhe shifni që është 0 në momentin që e bëj refresh këndej shfaqet 1. Që do të thotë se është kjo pjesë funksionale. A është në regull, besoj që po. Edhe tash, po të njëjtën, e kemi bo edhe poshtë. Edhe kjo këtu nuk dalon asgjë përveç se në query nga update-i. E shifni që vetëm query është ndryshe, edhe këtu kam prepare, sikur këtu, edhe këtu kam execute, edhe këtu kam row count. Çka do të thot? Po e vendosi edhe këtu. Tash është 8, që do të thot se nuk do të ndrohet kur gja, edhe rrjedhimisht do të kemi no. Ja, po e bëja delete, në mënyrë që ta shihni që po ekzekutohet kjo pjesa këtu. Ja, ku e kemi no delete. Nëse këtë ID në tash e mare bajt njëjt, në më thonë 92, edhe këndej e bëj refresh, të tjes, edhe kënej browse, e shof që nuk e kam rejsht. Ok, besoj që është në regull. A keni diçka që nuk po kuptoni? Nëse keni, pyet një lirisht. A është në regull? Ok. Këto po i markoj si të kryera, mirë po edhe njëherë do të kthejmë të kjo. Ti shohim karakteristikat e webit, gjithësisht ti shohim dy prej mekanizmave të cilat janë shumë të përdorshëm, për mos thonë që pa to nuk funksionojnë aplikacionet nëse mund t'i quaj komplekse. Më thonë nuk kemi me mujt me realizu një login të suksesshëm, nëse nuk i dim konceptet e sesionit dhe cookie-ve, apo biskotave, nëse mu imi ju thonë shqip. Ok, po e kryoj një file, së pari me sessions, po e lo gati edhe një file tjetër cookies, i cili nuk do të përdoret për momentin. Ok, po foli një herë edhe për sesh, ose jo, ma mirë për ja u tregoj një herë pak dalimet qka janë ndërmjet sessions dhe cookies, edhe ma ndej po vazhdoj më tutje. Sesionet janë dhonat cilat ruhen në server. Kine parasysh, janë dhona, janë data që ruhen në anën e servuesit. Ndërsa cookies janë dhona, janë data që ruhen në browserin, pajisjen e klientit. Që dhe të thotë, cookies janë në kompjuterin tonë, sessions janë në kompjuterin i quajtur server. Nëse e kemi ble, për shembul të azom, nëse e kemi service provider, për shembul Namecheap-in ose GoDaddy, do e thonë, kur na bojmë sesione, ruhen në serverin e tyne, ndërsa kur na bojmë cookies, ruhen në browserin ton, gjithësisht në pajisjen ton. Pse specifikova dhe browserin, se mund tjetë një folder specifik i browserit, i emruar cookies ose si do që tjetë. Mirë po do t'i shohim se si i shohim këto, edhe direkt nga Google Chrome DevTools.
Okej, le t'i shohim tash pak sintaksat. Shumë është e thjesht, mirë po në mënyrë që të mundesh me punu me sesione, duhesh me i hap një koneksion me sessions. Çka do të thotë? Se duhesh me i thon session start. Në këtë mënyrë ti tregon se tash e tutje keme punu me cookies, ose me shkru cookies me bo, në falni, me sesione të reja, ose ki me shkru variabla të reja në session, ose ki me marë variabla nga session. As njënja prej operacionve nuk bojnë pa i thonë session start. Në këtë mënyrë ti e ban atë farë lidhjen me qatë folderin atje ku ruhen në servues qato data, edhe mundesh edhe me shkru në ta, po edhe me ledzu prej ti. Që do të thotë session start, mëse aroni, duhet jetë pa tjetër, edhe preferohet që tjetë prej komandave të para me njëherë pas PHP-s, se din me bon të njëherë edhe problem. I them session start, komentin mund të kemi si, për nuk bando një problem, këtu po i them info, ja kështu. Edhe diçka që është me rëndësi të shpjegohet në dalimin ndërmjet të session edhe cookies, nëse harrojnë diçka ju mundeni me mplotsu pa ndonjë problem, mirë po tash që mu kujtue që nuk ban pa e o përmend, është që sesioni do tjeti qashëm deri sa të mbyllet browseri. Ndërsa cookies do të jenë qashme për aqë sa ne i kemi specifikuar që do të kenë jetë gjatësin. Kur t'i shkrujmë tash cookie, të shef një sesi ja specifikojmë jetë gjatësin, mirë po kjo më intereson një ta dini. Në dhe thonë sesionet i kemi qashme deri sa ta mbyllim, browserin, ndërsa këto cookies i kemi të qashme edhe më vonë, do me thonë, këto bon expire, gjithësisht fshihen prej kompjuterit tonë, deri atëherë kur ta mërin, kohën, në thojza, nëse mund t'i them, kohën e vdekjes. Tash do t'a shohim si përcaktohen këto kohë. Session start, tash, për me definu sesione, përdoret super globali session, super globals. Jo kam tregu edhe një herë këtë page, ka disa super globals. Ndërto, është edhe super global session. Në dhe kjo është globale, e cila është e vetë gjuhës built-in në PHP. Na kjo këtu, super globali session, këthen array. Është array. Edhe, do me thonë, na i specifikojmë qëfar qelëci. Shqipën e vetëm pak. Nëse i thamë print r session, edhe nëse i thamë echo pre, vetëm se qkoj të file i sesionit, ja këtu, e shojmë që është array, po është array zbrast. Qka i bjena me arraya kemi mësu? Arrayave i thëjshim që shtu, për shembol, le temi, ja po e definoj unë ndryshe, sessions, edhe është array. Kur i them print r që saj sessions, kjo është empty array, ja ku e ka. Mirë po tash, për të mbush treja, për të avendos një vlerë trej, këtu kam me qelës, session, edhe le themi ku ta di, student, ose is logged in, për shembol. Le themi true. Ja, tash kur e baj refresh e shoh se is logged in është true. Njëjta ndodhë dhe këtu, do me thonë këta, ju gjithmonë kur ta shifni, dini që është array. Vetëm se nuk e ka emrin kështu si ja kemi definu na, kjo kishë mujtë me qenë edhe ABC, mirë po e ka një emën të rezervuar nga vetë gjua që e ka emrin underline session. Vetëm këtë deshta mi au tregu. Tash e shohim që është e zbrazët. Qka do të thotë se na mundemi me i thonë diçka kështu. If, edhe qka me i thonë, count, nëse count session është 0, mundemi me thonë session is empty. A i bje që shto? Se s'ka. Ndërsa, po që se dëshiroj me e definu një atre, ja po thamë new session, e kemi session edhe e specifikojmë qelësin. Le themi email. Edhe le themi email in. Kjo është mënyra se
si bëhet set në session. Ndërsa, si bëhet get në session bëhet njëjtë. Njëjtë që shiqasemi në array, vetëm se kështu do tjetë. Ja, kështu. Tash na për t'ju qas, emailit e kemi person e email, apo? A i bjen qështu? Ja, ku e kam emailin. Njëjt edhe në sesion, mundemi mi ju qas me këtë kështu si ashtë. Vaj, me këtë kështu si ashtë. Vetëm pa. Ja. Tash e shohim që e kemi emailin. Pse e kemi këtu zbrast sesionin, për shkak se e kemi printu para se me e set këtë. Nëse e marë këtë tash, edhe i them else, këtu edhe shkruje sesionet shka ka, do të shifni që e kam array, edhe e kam email, edhe e kam vlerë. Shumë e thjesht, tepër e thjesht, super global session është array, tek e cila për të bo set një session, e specifikojmë indeksin apo qelsin edhe ja japim vlerën, do me thonë gjdo session ka key value pairs. Në këtë rast e kemi emailin kjo vlerë. Munde me thonë një vlerë të rejë në session. Session, le themi, is logged in e barabart true. Edhe tash, këtu do të shohim që e kam emailin, po këtu këtë më thonë print our session, e shë që e kam edhe njëshin që do të thotë është true. Apo e kuptoni që ka po ndodhë, shumë e thjesht është. Nëse nuk po kuptoni, pyetë një direshtë. Mirë po mëse kaloni këtë pa e kuptu, për shkak se është e rëndësis zveçantë kjo pjesë e sesioneve dhe kukive. Për shkak se kimi përdorë gjdo konë, për me e bo një shopping cart, për me e bo një login, ku ta di për me rujt do data për një user experience më të mirë të konsumatorit e kështu me radhë, ki me pas gjithmonë ki me përdorë. Kjo është mënyra, do me thonë, se si përdorën të sessions, edhe t'ja u tregoj mënyrën, do me thonë, kjo ishte set session, kjo ishte get session item, po i them, edhe t'a shojmë tash, si mundemi me delete. Delete, session item. Në pali, është një funksion e ka emrin unset. Edhe në unset ti e specifikon cilën item dëshiron me fshi. Letë themi, po du me fshi këtë. Por me kuptu ma mirë, njëjtë si kur nëse e kësha pas një array kështu, njëjtë, kisha mujt me i thonë unset, edhe me i tregu person age, vetëm se në thojsa, ja kështu, edhe print r person. Ja, ku e kam tash, nuk është age-i. Do me thonë, unset-i është funksion që fshin item prej associative array. E njëjta, po du ta dini sakë se qka pëndohë. E njëjta është edhe këtu. Për me fshiti, qka i të bëjë i të fshipi associative array? Kush është associative array? Që ke super globali session është associative array. Tash për e fshi is logged in, edhe kur e bëjë refresh e shatë që e kam vetëm emailin, po nuk e kam edhe is logged in, e cila ishte true. Ashtë në regull. Perfekt. Kjo është sa i përket sesioneve, ti shojmë edhe cookies, e mandej ti shojmë si mundemi me kombinu session me cookies. Ta shojmë pak sintaksën se si funksionojnë cookies. Për me punu me cookies, nuk du është me i thonë si kur ma ere që shithëshim set session, nuk ka këtu nuk ka diçka cookies start për shembul, nuk ka nevoj.
nuk ka nevoj me pas kupje së startë. Qka pohët a shumë e thjeshtë edhe a shumë ma logike se qysh definohen këto cookies. Cookies definohen me një funksion built-in të PHP-s që e ka emrin set cookies. Edhe kjo set cookies i pranon set cookie pranon vlera, pranon parametra, do me thonë është funksion. Është një funksion që shto function set cookie edhe i ka do parametra edhe i ka një far logike këtu. Çka janë parametrat? Name, value edhe array. Name, value edhe array, çka e merë si array, e merë qëfar parametra tjirë mundet me pas. Po për me pa në më sakt, set cookie, PHP, shkojmë të dokumentimi oficial, edhe e shohim çka pranon. Se kur thot kjo këtu në Visual Studio Code, kur thot options e ka fjallën për parametra opcional. Çka pranon kjo set cookie? E ka name, e ka value, edhe e ka... E ka name, value, expires, edhe e ka pathin edhe domainin, që do të thotë nëse jemi duke bo na session për cilat dëshiroj me urujt në ndonjë domen specifik edhe në ndonjë lokacion specifik, atër i specifikojmë path edhe domain. Po neve tash nuk na duhen në të ruen në atë cilin e ka specifikuar browseri, na kemi me i definu tre parametra. Që do të thotë, kemi me specifiku emrin e cookies, emrin e cookie, vlerën edhe kur përfundon, jet gjatësin, po i them shqip. Çka i bjen? Që ka me e pas një cookie për shembull, po supozojmë, logged in user, po i them. Çfarë vlere, le të themi email jenë. Ja kështu, edhe jet gjatësien. E marim time na jep neve timestampin aktual. Edhe nëse i themi plus, mundemi me specifiku plus sa sekonda. Nëse dëshirojmë me vlejt kjo për një minut, e kemi plus 60, plus 60 sekonda. Nëse dëshirojmë për shembul të azon me e bo për një dit, ja këtu po i them, expires, ja kështu, edhe i tham time plus 60. Kjo këtu e ruan 60 sekonda. E tash pjesa tjetër është matematikë, e thjeshtë. Nëse du me rujtë për të zonë për 60 minuta, e kam 60 sekonda, shumë zimë, për 60 minuta. Apo? Është e thjeshtë. Nëse dëshiroj me rujtë për një dite për ma shumë, matematikë e thjeshtë, i specifikojmë gjanat këto. Ja ku e kemi expires, i kemi këto janë rregull. E tash. Vetëm sa qkoj të ekzekutoj fajlin e sakt. Cookies. Edhe ta shojmë që nuk është faqë kur gja përshkak se s'kemi ledzu prej cookies na. Mirë po, me që thamë po uru kanë në kompjuterin ton, ta shojmë ku janë këto. Që ku janë cookies, edhe që ku është domaini. Localhost 8010. Që ku e ke? Localhost 8010. Edhe shojmë që është që kjo PHP Session ID, që është diçka e sesioneve, që nuk është shumë me rëndësi, po me rëndësi për neve është me pa që logged in user e kemi këtu. Nëse e specifikoj një tjetër, prap ka me qenë këtu. Tash t'ja u tregoj edhe dy punë. T'ja u tregoj si mundemi me ledzu vlerën nga set cookie, edhe t'ja u tregoj si e shohim që është bo expired. Edhe si e fshin, kuptohet. Nëse këthejmë të PHP Super Globals, ju e shqipni edhe një tjetër që është dollar underline cookie. Edhe dollar underline cookie është array, edhe është e njëjta si kur këtu që ju fola për këtë sesha. Dhe më thonë, tash nëse i them, ja, shqipni, nëse i them echo cookie, do të shojmë se do të thoje array to string conversation, që i bjen se echo shkruan vetë string, apo thot që kjo që tu ti që po dojnë me shkryt, kjo është array.
që na jep me kuptu neve që kemi mi thonë pri, edhe këtu kemi mi thonë printar. Qka do të shohim na, ta shohim apo e dim para prakisht, do të kemi array, edhe do tjetë, qka patëm? Logged in user, si qelës, edhe si vlerë do tjetë e-maili jem që mështë ta shkryj komplet, mështë shpenzoj ko. Ja tash, shohim që e kam logged in user, edhe që kjo PHP session ID që e kam harë, ajo është e sesione vande. Ok, për me e fshi këtë PHP session ID që mështë më në habitë, është shumë e thjeshtë. Dhe me thonë, fshirja bëhet njëjtë si kur atje, me nëset. Edhe i specifikojmë qka dëshirojmë me fshi, do me thonë me super globalin, kjo është array, qfar array, associative array, që do të të ka qelësa. Cilin qelës dëshirojmë me fshi, purposes ID. Tash, këtë nëse e kaloj poshtë, do të shohim që mo nuk e kam qatë PHP session ID. E kam hek, e kam largu nga cookie. Kjo është do me thonë delete, ta shohim si lexohet, shumë thjesht, vetëm me marrë këtë. Kjo kështu me qelësin, do me thonë, associative array, qasjen po e du, jo në PHP SSID, po në logged in user, ta është do të shohim që do të shkruje e-mail një këtu. Nëse e shkrujmë këtu my email address is, në vetëm e staroj edhe me concatenate, edhe jak, my email address is, edhe e kam email adresën, edhe që kjo është, qka e kemi lecu kështu. Diçka që pas kam haru të sessions, mës ju mbetën borç, nëse ki shumë session ti, edhe së dëshiron si cilës mja bo, unset, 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 mundesh me e përdor një tjetër funksion, që e ka emrin session destroy. Kjo i fshin të gjitha sesionet. Po këthejna shpejt, s'po du me ndru kontekstin, po vetëm më staroj mja u përmenë këtë. Vedëm pak, që kemi këtu në session, përshkak se i kemi definu ma vo, pa, du me thonë qëtu pasi që i kemi thonë session destroy. Qëtu, vetëm pak, jo, ndalë vëqë pak, këtu i kemi bo set, edhe këtu i kemi thonë session destroy. E tash, qëtu, normal këto nuk ishtë dosht me pas qasje, për pas nëse nuk e kërkon në setin me definu të si cila. Vetëm ta shof, session destroyin veç pak diqka. Destroys all data registered to a session. Ok, kjo është e sakt. Pse ta është shof, mës të androj kontekstin, po këthejmë edhe njëherë këtu. Mës t'ju eci nga ndej këndej. Ta shohim këtu, do me thonë, me unset e kemi bo këtë, këtu e banëm set, realisht read cookie item, edhe këtu e patëm set cookie item. Ok, tash të shohim që kësë sesion i kemi thonë me përfundu për 60 sekonda. Tash e shepni që u rikëthy. Pse? Përshkak se që tu e kemi setin. Tash po e bojmë një file 3, do me thonë i kemi 2 fajla. Vetëm pak. I kemi 2 fajla. E kemi një file, ku na e bojmë set cookin, edhe e kemi një file, ku na e bojmë get cookie. Qka do të thotë? Se në momentin kër e kemi bo set qëtu, edhe i kemi thonë 60 sekonda, atëherë duhet që qasja në failin e dytë, ku na po e lexojmë vlerën, me na humbë pas 60 sekondave. Ta shohim, a është kështu si po the. Vetëm pak. Këtu e kemi bo set, edhe i kemi thonë pas 60 sekondave me expire. Po e marë këtë, këtë tjetërën pjesë po e komentoj. Këtu do me thonë, na veç po bojmë set cookie. Po e rije mërtoj këtë, po thamë set cookies. Po e bëjë dhe një tjetër file, po i them prap 3, vetëm se kjo me get cookie. Qëka do të thotë?
se kjo tash ka me qenë, kështu, my email address, address is logged in user. Ok. Po shkojmë tash këtu, edhe njëherë po e bojmë set këtë cookie. Ja, set, që ku e ka? Është rregull. Po shkoj tash të geti, get cookie, edhe po presim një minut, ta shojmë këtu, deri sa të kaloje një minut, edhe po shkojmë po e bojmë refresh, ta shojmë a e kemi të qashme pas një minuti. Nëse kam shkru gjithë shka në regull, nuk do tjetë e qashme pas një minuti. Ta presim 42 e 15 sekonda, edhe po e bojmë refresh, po e shojmë se a e kemi të qashme. Edhe njëherë, do me thonë, cookies fshihen kur ju skadon afati, ndërsa sessions fshihen kur e mbyll browserin. Kjo është me rëndësi, edhe me rëndësi është që me di që cookies ruhen në client side, ndërsa sessions ruhen në server side. Ta presim edhe pak sekonda. Edhe tash, kjo më duhet me thonë që një session me qelësin logged in user nuk eksiston. Ja, është. Në thonë, undefined index logged in user. Që do të thotë që kjo session këtu që ka është ka expire, i ka skadu a fati. Apo e kuptoni që ka po ndodhë? Besoj që po. Edhe këtu po e shifni që nuk është. A është në regull gjithë shka? Okej, okay, me që nuk po falni, as nuk po shkruni, po supozojmë se gjithë shka është në rregull. Okej, okay. Hajde tash ta shohim një kombinim të sesionit me cookie. Po i themi që e kemi një login fiktiv. Mandej, kur ti shohim edhe format, kemi me provu bashkë me bo një regjistër edhe login funksional. Shpresojmë vetëm se t'jemi në kohë. Po i them një login file, edhe po i them një, le të themi, homepage file. Që do të thotë se në këtë homepage-in, unë e muj me hy vetëm se nëse e kam, do me thonë, sesionin is logged in, edhe qajnë cookie, do me thonë, është hala i ruajtën. Homepage, edhe po i them PHP. Po i them session start, edhe po i them session email, edhe po e shkruim le të themi hiperbelio@yahoo.com, edhe po tham për shembull session vale user ID le të themi 1, s'ka problem, ose ja kështu user ID, apo supozojmë që kjo është user ID. Ok. E ekzekutojmë, vetëm se para se me ekzekutu këtë file, qka po vojmë? Po e vojmë edhe një set cookie, e cila e run këtë user ID-en nga session user ID, edhe i themi që expiration time është 60 sekonda. Gjithashtu, leteruje edhe emailin këtë email. Të dyat për nga 60 sekonda i runë, nga një minut. Apo mundeni me vrejt, apo mundeni me kuptu benefitin e kësaj që në session po mundemi me ru, në, vani, në cookie po mundemi me rujt session. Dhe po, bro. Okej. Okay. Për shembull, urna, val, urna. Po, nëse e bëjmë login dikon, nëse është me session, do me thot, kur të mbyll dritaren, aja hum. Bravo. Nëse e bëjmë me cookie, do me thot, qëndran. No, na, kur e kemi tash në sesionin, do me thot, emailin ose user ID-n, kur e kemi tash na në cookies, jemi të sigur që tash këne e kemi lën një minut, po mund të alojmë ma shumë, mund të alojmë një vit, për shembull. Edhe një vit mandej, ose e keni po, tash nuk po e bojmë, po për para, zdi, a e kanë këto rjetët sociale,
remember me ose diçka ka pas, edhe tash varësisht për politikës faqes, zakonisht kanë rujt nga një muj. Do me thonë, ty të arun që atë sesion, mund tjetë një sesion, mund tjetë më stham një sesion edhe më shumë sesione, po mund të ketë më shumë items të sesionit cilat i run, ose mund tjetë një. E tash, une këtu qka kombo, jam siguru që edhe nëse mbyllët browseri, edhe hapët për zdyt, nëse nuk ka arë që kjo kohë, tash është një minut, po nëse është me e gjatë, nëse nuk ka arë kjo kohë, prap na do t'i kemi të gjashme. Kjo është mënyra edhe njëjtë si ruhen, për shembul të azon, nëse e kemi, jakështë Amazonin, për shembul. Edhe nëse e shtim një item card, cilin do, jakët. Add to card, ta shubënën ma shumë, përshka kësë unë kam pas edhe tjera. Disa libra cilat i patalon për me i marë. Mirë po ja, tash është një sesion ku janë qëto kartët edhe qaj sesion është i rujtë në kuki. Tash këto e kanë politikën se sa i rujnë, mirë po e patë që une e shtova një item të ri, po edhe 15 tjera i kanë përshkak se i kanë vendosë ma herët. Kjo është benefiti i kësaj sesione me rujtë në kuki. Okej, okay, tash këto i regulum krejt në regull janë, ta kalojmë këtu, edhe përshkoj njëherë, osajde për e shkryj shpejt kodin edhe në homepage. Qka duhet me po këtu, duhet me thonë session start, realisht nuk kam nevoj, mund dhe me i thonë echo, cookie, ID, edhe viz, letemi, underline cookie, edhe email. A e mbrova kështu? A user ID qenka. User ID, edhe kjo, këto po i lexojmë prej cookies. Qka do të thotë? Kure shtypi tashën e login, po supozojmë se u bona login me sukses, tash, po shkojmë në homepage, edhe kamë mlon me nejtë në homepage tash, deri sa të skadoje koha e që saj cookies. Sa ishte koha? Një minut. Edhe njerë po i humbi me disa sekonda duke prit, të tashojmë që tash kur të vjene në 49 e disa sekonda, do të shojmë që këtu më nuk do të kemi qasje. Mirë po, derisa vinë ato, unë shpejt baj diçka. Ti them, nëse jo i set kjo, edhe jo i set kjo, oje taj, ose header location, ati. Okej, okay, nuk mund ta memri me shkru shpejt, po e bojmë refresh edhe një herë mos të ngutna. Okej, okay, ja kështu, edhe po i thojmë, nëse, do të thonë, nuk është e setirat me kjo, as kjo, ose mund them, cila do prej këtyre dyjave nuk është e setirat me, atëherë çka më bë, ti ktheje, vetëm se çof këtu ai kom mbyll mirë, këto janë mbyll mirë. Kjo prej këtu është mbyll këtu dhe kjo e mbyll ifin. Kjo e kthen në location edhe ja për shembul mund t'i tham me këthy në një file tjetër që po i them vetëm login, vetëm ashtu kod. PHP edhe qëtu po i them hënjë login, s'ka lidhje. Edhe këtu vjen forma. Ja kështu. Edhe tash këtu ku e kam homepage-in, po i tham, nëse nuk është i set kjo ose kjo, kthe në login PHP. Për ndryshe thuj, welcome edhe cookie, si ishte, email. Ja kështu. Nëse baj refresh këtu, e shë që më ka këthy këtu përshkak se kanë skadu cookies. Ja tash po e stimulojmë edhe njëherë. Këtu po i themi, pasi që të bohën këto, sukses, le ta shfaqe këtë, edhe ta bojmë një echo, e cila direkt në qënte homepage, le të themi. Ja, go to homepage, edhe këtu si ishte,
të page. Okej. Okay. Ja tash, po shkoj qëtu të 4 login. Qa kom po gabim këtu, e kam haru pikpresjen. Success, go to home page. Ja këtu erdha, tash po presim 1 minut, do në të bëhet 52, edhe po e bojmë refresh, nëse kemi shkru mirë, duhet në ktheje në login. Për ndryshe do të në thojë welcome. Tash e shojmë, sa erë që e bojmë refresh, do të welcome it vervelyet yahoo.com. Po, kur të mrihet ai 1 minut që do të thotë ka skadu koha e këtyre dyjave, atëherë do të shohim që kjo do të na dërgoje në këtë page, login. 51, 33 sekonda, ja, her pas here po e bëj refresh, do të shikni që i kam të qashme gjithësisht ka shku në këtë, këtu, që do të thotë se këto dyja janë ende të qashme, i kemi edhe këtu, 1, 4, 5, 6, edhe Ylber Veliu, po e bëj edhe një herë, edhe tash pasi të kaloje 52 minuta, po e bëj refresh edhe një herë, do të shohim që ma nuk do të kemi qasje. Shpresojmë ta kemi mri kohën, ja e shohim që na ka kthy në login form. A është në rregull gjithçka? Apo e kuptoni çka po ndodh? Mandej nëse na mbetet kohë kemi me implementu edhe një login, register edhe login komplet. Mirë. Po i largoj të gjitha fajlat tjera për pos kësajt. Mirë. Cookies edhe sessions i pa. Ta shojmë punën me forma. Kjo që është edhe ma atraktive dhe ta shojmë se si funksionë. Okej. Okay. Mirë po para prakisht. Okej, okay, kjo ishte sa i përket punës me sesionet e cookies, tash ta shohim pak punën me format. Po e kryoj një file të ri. Ja kështu. Edhe ta bëjmë pjesën ku na mundemi me i kryu format. Po e baj një form të thjesht një herë, vetëm me një input text, të cilën po e la një herë kështu, në mënyrë që ta shohim se çka kemi nevojë tjetër me pas këtu. Ok. Tash nëse shkoj këtu, fali, e shoh që e kam inputin, ja kështu, edhe e shohim që kjo nuk ban asgjë. Kur kemi mësu për format në HTML, kemi thonë që e ka një atribut method, edhe e kemi pas përmend që mundet me qenë get post. Çka i bjen metoda get edhe post, na kur kemi fol për nëse si jam gabim të JavaScript, ja u kam pas përmend, që është klienti edhe është serveri. Çka ndodh, bëhet një kërkesë edhe mirret një përgjigje. Ky është klienti, ky është servuesi. Klienti e bën një kërkesë edhe e merr përgjigje nga servuesi. Qa do të thotë? Se ne në HTTP protokollin ka disa HTTP verbs, disa mënyra, disa metoda me të cilën mundemi me bo request. Do me dhënë me bo kërkesën. Ka disa, për ne që do t'i përdorim tash, janë geti edhe posti. Qka i bije që në RESTful APIs për shembul, geti përdoret për me marë dhona, posti përdoret për me bo insert, për me rujt dhona.
edhe ndërmjet tyre ka put, patch edhe delete, që do të thotë për ajurnim edhe për fshirje. Kjo është me rëndësi me ditë, edhe me rëndësi me ditë është që të superglobalet ekzistojnë dy superglobale me cilat mundemi me ju qasë të dhënave të cilat na kanë ardhur nga kërkesa. Do me thonë, kur bëhet një kërkesë, ne mundemi që të dërgojmë edhe dhëna që të procesohen në server. Që do të thotë, kur shkrujmë në diçka këtu, kjo është një e dhënë e cila dërgohet me request, me kërkesë. Mandej, servuesi e proceson, edhe na kthen neve një përgjigje. Ja, ku e kemi këtu. Çka i bije që, tash na këtu, nëse kemi specifiku metodën get, na nga ana e servuesit këtu, kemi me mujt më ju qas asaj dhane në këtë mënyrë. Edhe specifikojmë emri si është. Kush është emri tash qëtu në get, është qaj emër që na e specifikojmë në control. Mund tjetë email për shembull. Edhe tash këndej, keti ka me qenë get email. Qka po i bije që, kjo super globalja këtu, po na mundson që na me pas qasje tek të dhënat të cilat dërgohen me kërkesën. Në më thonë, kur unë i them që tu shkruj diçka edhe ja bëj send, unë realisht jam të bo kërkes në server. Me qfar dhëna? Me një dhënë e cila është ruajtur në text control edhe ka email. Kjo është se çka ndodh. Tash këto për sesione, këto për cookie edhe këto për PDO mundem me i largu. Edhe tash, tash shohim pak. Ok, këtë po e fshi. Edhe këtu tash, ku e kemi URL-ën, vetëm pak, falni, shifni se çka ndodhë. Email adresën ti me send, edhe shifni tash, që shikemi dhënat këtu, do me thonë, kjo quhet query string. Edhe në këtë rast e ka emailin vetëm, për shkak se e kemi një kontrol. Po që se do kisha dy kontrola, le të themi email edhe password, edhe kësaj po e lo tekst për momentin, nuk ka problem. Ja, refresh, e vendosi emailin, edhe vendosi passwordin e by send, tash, qka do të shohim këtu? Shune? Shune query stringon, e ka emrin e fajlit, edhe mandej e kemi emailin, edhe vlerën. E kemi, do më thonë qelsin, falni, edhe vlerën. E kemi pra qelsin edhe vlerën. Që do të thotë, nga ana e servuesit tash, ne mundemi mi marë këto vlera. Si dërgohen këto, tash do e shihni. Tash shihni edhe pak më mirë. Ja ku e kemi duke në hatë rjetin. Edhe network sniffing. Po e në hasim rjetin. Tash kur i themu në send, shifën e që ka ndodhë këtu, dërgohet requesti. Edhe, në request, e kemi emailin edhe passwordin. I kemi dërgu të zbrasta. Po që se do të kisha vendos vlera në to, do të shohim që i kemi vlerat. Query string parameters. Qka do të thotë? Se këto query string, qka i kemi key value pairs, qelci, vlera. Qelci, vlera. Qelci është emri i kontrolës. Do me thonë që ke emri qëto, te name që e kemi specifiku, ja shifni, S1 ose C1, kontrol 1 edhe kontrol 2. Kur ta bëj refresh, ta shkëndej dhe ta shtypi send, do ta shifni në vend të emailit, C1-shin, në vend të passwordit, C2-shin. Qka shumë e rëndësishme me mbajt mend, nga se mandej, kur ti nxojmë, kur ti marim këto vlera në server, duhet na me dita të emrin e sakt. Që do të thot, ta shka do të ishte në vend të get email, do të ishte get C1. Shifën e tash, ta bojmë refresh këtë, edhe ti vendosit dhonat, edhe send, ja tash i shohim që
qelsat janë C1 dhe C2 dhe vlerat janë ato që i dhash. Qka është me rëndësi me dit për getin, do më thonë për get metodën për këtë, është me rëndësi me dit se nëse nuk jam gabim dikun deri në 200 karaktere mund mi pas query string, 2000 karaktere mund dhëtë mi pas query stringu. Nëse ka ma shumë se 2000 karaktere, ajo pjesë e mbetur humbet. Get, kur është metoda get, të gjitha key value pairs shfaqen në URL, që do të thotë nuk është appropriate, nuk është e duhur me u përdor kur kemi të dhëna sensitive, si në rastin ton passwordi. Se edhe po që se do tishte kjo password, këtu, edhe pse tash do të shohim që nuk duket passwordi, po kur i themi send, ja ku e kemi. Do më thonë, getin nuk ban me e përdor me dhëna sensitive. Geti mundet mu përdor për shembul në search, për shkak se kur bëjsh search, pa marë barasysh a shihet vlera që po e kërkona nuk shihet, ajo nuk është ndonjë problem, do me thonë nuk kemi ndonjë mundësi për sulm, caktu, mirë po nëse e shfaqim passwordin në URL, edhe nëse dikush është duke ja dëgju, do me thonë është duke e bo networking sniff, do t'i shofe të gjitha këto URL-ja cilët janë, të gjitha këto URL-ja e që realisht janë kërkesa në server, edhe automatikisht do t'a shohë këtu passwordin që shë kemi dhonë. Do me thonë, kufizimi parë, derin 2000 karaktere, negativja e dytë që dhënat sensitive shfaqen këtu. Okidoki, të vazhdojmë tutje, si mundemi mi u qasë këtyre dhënave, njëj që shë provojshme edhe ma herët atje, për mes superglobales get. Kur është këtu get, edhe këtu miren dhënat me get. Kur është këtu post, edhe këtu miren të dhënat me post. Qka është që kjo këtu, është indeksi. Kush indeks? Emri i kontrolës. Email, edhe get password. Po që se do t'ishte post, email, edhe post password. Dalimi get edhe post, ta shihni, nëse është post këtu, tash nëse shkojmë këndej, edhe shkruajmë diçka. Send, nuk dalin, do me thonë, kur është post, kur është method post, ato të dhona, query string nuk kemi tash. Mirë, po ku mundemi mi pa që të dhona? Mundemi mi pa në network, këtu ku janë dërgu form data, ja ku i kemi. Email dhe password. Mirë, po, nuk shfaqen këndej, edhe tash posti nuk ka limit të karaktereve për dalim me getin që thamë 2000 karaktere, për shkak se nuk i shfaq këtu. Nuk ka limit kjo se sa dërgën dhona, edhe posti gjithmonë, metoda post preferohet kur kemi me dërgu kërkes me të dhëna sensitive në servues. Ok, t'i shojmë edhe getin edhe postin si po punojnë, shumë thjesht, vetëm po i tham echo, edhe po i marë këto dyja tash. Echo këtë, hapsir këtë. Ok, tash, ose hajde t'ja shtojmë edhe informacionet. Email, kjo, një break, edhe password, kjo tjetra. Ok, më staroj edhe këtu me ndru, para se me pori freshkët. A përshimi që ka po thot tash, email dhe passwordin nuk janë, du me thonë, qelësi email dhe qelësi password nuk po i nje për momentin. Pse? Përshkak se ende nuk i kemi në query string, ende nuk i kemi dërgu. Kur i dërgoj është në rekull. Për ti ikë qësaj, du me thonë, tash edhe nëse i bajt zbrasta këto shifne, edhe nëse e lot zbrast emailin, zbrast passwordin, këto do t'jen zbrasta, po nuk do t'na shfaqit aji mesajji që nuk egzistojnë qelësat, përshkak se ja ku i kemi. Mirë po, nëse e fshi query stringun, tash e shojmë që thotë se s'është definu indeksi, edhe s'është indeksi email edhe indeksi password. Kjo është arsyja, tash besoj që ju bëhet ma e qartë, se pse une e përdorësha atë funksionin is set. Do me thone, përdorësha me e këshirë që të qelëca a janë në query string.
Çka do të thot? Nëse është në query string emaila, edhe nëse është në query string ups, edhe nëse është në query string passwordi, vetëm atëherë shkruaj. Ja. Ja, ku i kemi. Tash, kur e bëj refresh, këto dy gabime në reshtin 6 që e ishin, nuk do t'jenë mo. Ja, ku i kemi. Mirë po, nëse une manualisht i shkruj këtu, email e barabart zbrast, dhe password zbrast, do t'i shohim për shkak se nuk kemi bo kontrolim se a janë të zbrasta apo jo. Për t'i kontrolu, mund t'i themi edhe, po hajti, nuk po i preki më shumë, veç t'i shifni tash. Kur ndrojën e vlera këtu, e shtypi enter jashtë faqe. Sa herë që të ndroj vlera, kemi qasje. Për mes gapit. Po që se kjo bëhet post, tash, do të shkryj këtu edhe këtu, do të shohim që nuk mundemi me i nxonë. Për shkak se super globalja get bëhet set vetëm kur është get këtu. Me që nuk është get, kjo këtu kur të mrijet e ifi nuk e gjenë i set. As emailin, as passwordin, andaj nuk ndodhë kur gjo. Nëse, po e kopjoj edhe një erë këtë, nëse e kësha marë këtë, edhe tash gjdo kumë ku e kam get, e kësha bo post, do të shojmë tash që këto të thona munde me nxonë. Ja ku i kemi. Dikush mundet me thonë, ok, tash, kur është get edhe post krejt në regull, po qka nëse unë jam të punu me një kuta dion e diqka, edhe nuk e di se qfar është, a get a post. Në dhe nëse s'ki qasje ti që tu, për me e po, që me thot, a është e barabart me get apo post, ka mekanizm PHP edhe qysh me mund me përdor prapti që ato data. Mekanizmi është request. Që do të thot, ja shifne, request. Që do të thot se kërkesa, requesti që është bo, pa marë parasysh është get apo post, kjo din me e marë. Din me i marë që ato të thona. Ja tash, nëse e ndroj këtu, vetëm pak. Ti ndroj gjithandej. Ja këtu. Ta shohim se pa marë parasysh a është post apo është edhe këto pishkruj me të mdhaja vetëm që ti daloni, për ndryshe edhe me të vokla mi shkru nuk bëjnë problem. Ja get. Edhe tash po e bëj refresh edhe po shkruj prap. A disa numra send. E shojmë që din me i marë, do me thonë tash, për dalim nga ajo që na u desh kemi di që qëfar metode kemi edhe mi u përmbajt, a me super globalën get, a me super globalën post, nëse dëshirojmë, do me thonë mës me pas dertin qka është përdor këtu a get a post, mundemi me request. Mirë po, sugjerojt që ajo që të përdore këtu në method, ajo të përdore kur të nëzijen datat këtu. Në mënyrë që mos me dërgu ndo një dhënë sensitive me get. Se tash nëse është get këtu, ti me request po mund me marë, po, ama nuk po mund me hek prej unë lësë, e ki passwordin këtu. Andaj është mirë, është praktike mirë, që kur ki post përdorër këtu, është mirë që me pas konsiderat, do me thonë, me përdor postin nëse ketin, më barësisht e qëfar metode e ke specifiku këtu. Besoj që është e qartë, tash le ta shohim një login, ta bojmë një login. Realisht ta bojmë një register edhe një login. Ok, po e bëj që tu po e shkruj, ku ta di, auth, po i këtem, edhe brenda po e bëj login, php, edhe register, php. Ok, po e marë këtë copy, në login, edhe po largoj këto zona që su mduhën, këto kanë me mudasht, këtu nuk kanë me bo, eko kanë me bo diqka tjetër, po e lokë shtu si është, po i them login, edhe këtu action, kur nuk e specifikoni, e merë qëtë action, por nëse doni, mundeni mi abu edhe kështu,
është në tjetër super globale, e ka emrin server. Edhe mund është me i thonë PHP self. Shtu? Edhe kjo e merë tash, shifne? Nëse shkoj këtu tash të auth edhe logini, edhe nëse shkoj i thamë view page source, da pak, atë e register kokë në më të punu, më falni. Register. Ja tash edhe i thamë page source, e shifni që këtu e ka marrë këtë lokacionin. Në më thonë mundeni me bo kështu, po nëse action është në vendin e njëjt, nuk keni nevoj për këtë, po mundeni edhe me specifiku, me qenë ma implicit. Ok, kjo është për register, edhe të password i për shembul, po i them letë jenë dy filda. Letë jetë password edhe confirm password. Confirm password, këto dyja t'jenë password, edhe nuk është e rëndësishme, du me thonë, stilizimi, besoj më stumbi kohë me bootstrapin, po e lakë kështu si hashtë, vetëm se ta vendosim edhe nga një break kështu, ja kështu, register, edhe është po e njejta, në realisht që tu është register, qëtu është login, këtu është post, edhe këtu është post, edhe këtu tash nuk e kam këtë konfirmin, i kam vetëm email edhe password. Okej, po i them login, edhe po i them register, në mënyrë që ti daloj. Ja, kështu. Edhe qëtu, ndështa, isha bo një link, që isha thonë login, PHP, edhe këndej, ops, edhe këndej e kësha po një register. Ok, tash nëse s'jam gabim, hajtë të vendosi që tu, edhe këndej, edhe dalin ashtu me një resht, ok, login, register, login, register, sa i përket front-endit është mirë, mirë me kështu pastilizim, s'ka problem. Ok, leta shojmë tash logikën, po e bëj një database shtu, po i them, ku ta di? Academy users ID email password primary key auto increment created at edhe po i themi një date, edhe po i themi as default, as defined your current timestamp, po tash edhe këta duhet me po timestamp. Ok, është mirë, 255, 255. Ok, po e bojmë një connection, qëtu në auth, po i themi db.php edhe këtu po i themi mysqli new mysql a doni me PDO apo njëjtë është, s'ka problem si të doni, nëse doni e bojmë edhe me PDO root edhe akademi është regull kjo. Edhe tash në register i thojmë include db php edhe këtu e bojmë të gjashme edhe këtu.
Edhe këtu I themi session start. Edhe këtu. Okej. Këtu e kemi thonë është set emaili, passwordi, po duhet ta kontrollojmë është i set edhe kjo. Nëse është gjithçka I set në rregull, nëse jo, atëherë do t'i them echo, shumë thjesht. Please fill ose all fields are required. Ja, kështu. Për ndryshe, tash këtu do të më duhet edhe ta kontrolloj a është email, që kjo, a është email valide, kam fjallën, mës jetë një string, për shumë, mës jetë Ylber, edhe më duhet të kontrolloj passwordin e parë, a është I njëjtë me passwordin e dytë. E kam fjallën passwordi me confirm password, a është I njëjtë. Mirë po, para se ti kontrolloj ato, unë do të kontrolloj një herë, a është email kjo. Qka dhe të thot, unë mund të kem custom build, po e bëj me custom build function, një function is email, po I them, email, edhe tash if, si ishte, preg match, kjo, e bara bart, me 0, atëre këtu ka fail, return false, për ndryshe return true. Është praktik e mirë që negacionet bëhen të parat. Preg me që do të shohim këtë, do me thonë regular expression këtu, edhe do të kemi ekzekutu regular expression për emailin. Tash më lejoni që shkoj në regular expression se dhe të kjo aplikacioni. Edhe ta baj një email këtu edhe ta shkruj këtë ta shkruj regular expression. Okej, le të themi është word që I përfshin edhe alfanumerik, mund tjetë edhe pik, le të themi mund tjetë edhe underline, edhe mund tjetë edhe minus. Kjo duhet tjetë disa herë, do tjetë një at, do tjetë word plus, do të kemi pikën, edhe le të themi a derin z, le të themi nga 2 derin 5 herë. Ja, kështu. E shohim që po e nxen këtë, të shohim edhe nëse është kështu, po e nxen këtë, nëse ka ma shumë, po I ignoron. Mirë, po kjo besoj është e mjaftushme, nuk kemi nevoj me hy më thellë. Preg match, vetëm ta shof, a I don të këto kështu mja specifikua, po jo se tash mjanë përzimet Pythonit, vështë ta shof shpejt, po I don, do me thonë këto. Është në regull. Që do të thot këtë e bëjtu? Kjo I është ignore case. Që do të thot? Se kjo tash është në regull. Besaj. Ja kështu. Po e largoj këtë. Po e largoj këtë. Po kthehem këtu në register. Që dhe të thotë që unë e kur I thamë këtu, nëse is email, kush? Post emaili, mirë po tash, më s'pe pas nevoj, gjithandej me I përdor post underline e krejt këto, unë e qka ka me bo? Ka me I thonë nëse është shtyp që ki buton, tash po I lojmë edhe një emër këtu, register btn, që dhe të thotë, I themë, okej, nëse është set që ki, falni post, register btn, atëherë ka me ndodhë krejt logika. Cila është logika? Për registrem. Këto po I, realisht po I them email, edhe në email po e bëj assign këtë. Në password e bojmë assign tjetërën, në confirm password e bojmë assign tjetërën.
që do të thotë këtë këtu, edhe këtë këtu, në mënyrë që mos t'i shkruaj 100 herë këto të njëjta. Çka kemi tash, këtu e kemi email, këtu e kemi if to set password, edhe këtu e kemi confirm password. Ok, qëtu e kemi me kontrolu a është email, që kjo, nëse nuk është, po e bojmë pak më të avancume, po i themi që e kemi edhe një array me errors, edhe tash, këto errorat i mbledhim. Ja kështu, edhe këtu e mbledhim errorin, email is not valid, kështu, vali, nëse është email i sakt, e kontrollojmë që passwordi, a është i njëjtë me confirm passwordin. Nëse është, e bojmë register, e nëse s'është, e mbledhim, bojmë collect të errorave. Password and confirm password doesn't match. Ta pranoj gjencin. Doesn't match. Ja kështu. Okej. Okay. Registrimi. E kemi koneksionin, po ta shohim një herë deri që tua jemi në rregull. Eko, sukses. Për ndryshe, ti shohim errorat. Qa do të bojmë? Do t'i themi. Nëse count, nëse kemi errora, hajde s'po i bëj ashtu me ndarje 100 herë, po shkruj PHP code që tu brenda. Nëse count errors, do më thonë ka errora, duhet mi lexu. Qa i themi? For each errors as error, edhe këtu munde me mshel këtë. Këtu mundemi mi thonë echo on realisht ajde, let jetë krejt php kod. Edhe qëtu, bani, qëtu e kam një echo unordered list, edhe qëtu inzo i shkruj errorat, li, edhe mundeme që jam e thoj za dyshe, mundeme i thonë error, edhe kjo ka me kon rregull. Okej, okay, jam të register, ti themi register, email is not valid. Mirë po, kjo nuk u dashke me hinte email is not valid, për shkak se i kam të zbrasta. Is set, janë set, po duhet mi kontrolu edhe a janë, a mos janë empty, që do të thotë, këtu e kemi. If I set email and strlen, realisht mund e mi thonë jo empty, qështu, email, edhe po e marë këtë për passwordin, edhe për confirm passwordin. Qka do me thonë, kjo i kontrolon, edhe a janë set, edhe a mos janë të zbrasta. Tash, të bojmë një refresh, dhe kur i thamë register, thot all fields are required, që do të thot nuk ka hynë këtë logikën brenda, do në që tu e kemi në zonë errorin. Tash, nëse këtu kemi shkru ilber, edhe këtu kemi shkru sakt, le të themi, kjo tash ka ka me bo, ka me në zonë që tu. Kjo, nëse e kemi shkru mi regular expression, ka me thonë email is not valid. Ta provoj. Email is not valid. Perfect. Do me thonë, po e nxen emailin që nuk është valid. Ta japim emailin e sakt, ta shojmë apo hin tash këtu password, not, password and confirm password doesn't match. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Register. Password and confirm password doesn't match. Do me thonë, deri këtu jemi krejt në regull, qka kemi me bo tash, është që tu me bo logikën për registrem. E thjesht, e kemi këtë, vetëm se para se me shkuan dej,
t'jau tregoj edhe këtë, mos ju mbetem borç. Do të thonë, përpos që mundemi me easy mail, do të thonë, na me shkru funksionalitetin, mundemi, po e komentoj këtë, mundemi me bo edhe ndryshe. Është një funksion që e ka emrin validate input. Input. A input validate, a që shtu dishka, vetëm ta shosh pejnë, fali. Vetëm të përkujtona. Kjo është funksion built-in. Vetëm ta shosh si ishte. A e ka përdor të ikon. Test input, nuk om duhet. Ok, vetëm pak. E të lypë për email, bro? Jo, jam të lypë emnin e funksionit. Filter input është. Filter input. Këtu i tregojmë cilin input që do të thot emailin, edhe mundemi mi thonë validate, vetëm pak. Realisht, filter validate edhe email. Ja, kështu. Do me thonë, kjo e kontrolon këtë emailin, a e kalon këtë filter. Qfar filteri për email? Ja, të shojmë. Ta bojmë refresh këtë. Po shkrytit qka do që tjetë. Filter input. Ok, filter input si duket pranon tjera parametra. Filter input, vetëm pak. Filter input, type var name edhe filter. Që do të thot e ka kështu. String, email edhe filter. Let's see. Qka do gabim? Këtu, register. Ok, hajde po i temi filter var. Edhe kjo është e sakt 100%. Ja, kështu. String. Email is not valid. Në nënë kjo është built-in njërat që mundemi me kontrolu, edhe mundemi me bo me tonën, funksionalitetin tonë që shdoj. Nëse, pse kështu është mirë, nëse i kemi le themi emailat, ku ta di, shkronja pare emrit, pik shkronja pare mbi emrit, et, le themi për programera pik.com ose net, atëhere, kjo ishte dasht mu konë ma ndryshe, që i bjenë se qëtu ka mu konë për programera pik, që ka me pasë, këtu, ose kom, ose net. Realisht du të me kom në këto klapa, nëse nuk jam gabim. E tash, po e komentoj këtë, po e kthej këtë, kjo tash nuk kom e najlon e-mailat e tjerë për post. Kuptohet, nëse e kam shkru mi regular expression. Ja, thot e-mail is not valid. Do me thonë, e kemi bo një easy mail që i kontrolon vetëm e-mailat e sistemi tonë, po jo tjerat, nuk i len tjerat. Në regullash, vetëm ta kuptoj një esencën që ka pëndohë. Jemi krejt në regull, e kemi bo import koneksionin, po shohim që s'ka ndo një error, diçka prej kësaj, DB-s këtu, për mu vërtetu, mundemi me thonë print R edhe MySQLi, kur e baj refresh tash, e shof që është krejt në regull, andaj, këtu tash e kam shumë thjesht. Qka bojmë këtu? Qka kemi me bo? Munde me i thonë direkt. If MySQLi query edhe SQL këtu me bo tutje këtë. Qka kemi me bo? Kemi me regulu pasfordat, se pasfordat nuk guxoj me i rujt në database i plain text. Nëse ju kujtohet e përdorshim një password hash. Qka i bije që username-i ka me kon password hash, që do të thot na, në vend se me e bo këtu, mundemi me bo direkt këtu. Qka e kemi? Password hash, edhe kjo mbra pa pranojke, si ishte bëkrypt diqka. Password bëkrypt. Ja kështu. Edhe tash kjo ka me i enkryptu. Edhe këtë. Mirë po, nuk guxoj mi enkryptu që to se mandej që kjo nuk na përmbushet. Nëse i enkryptojmë, se kjo këthe ndryshe. Andaj këtu unë isha mirë duke i bo punë.
password është password hash hash password, edhe I themi password bcrypt. Të njëjtën e kemi edhe për confirm password. Confirm password. SQL-i çka është? Është I thjesht. Insert into session users, nëse si jam gabim. Edhe set, çka kemi? Username, diçka. Realisht mundemi me set, mundemi edhe me me I thonë këtu username password edhe tash këtu me I thonë values edhe me I specifiku vlerat password edhe username. Ok, po e zvokloj këtë vetëm ta shofa këm shkru mirë gjonat. Besoj që po, që tu e ekzekutum kwerin. Edhe nëse po logohet me sukses, ta bojmë që tu një homepage. Edhe të themi PHP. Qka kemi me bo këtu? Kemi me thonë session, session start. Ose mundemi, realisht po e lam njëherë kështu, ta shojmë ta përfundojmë regjistrimin. Nëse kjo ndodhë me sukses, kemi me bo një session në cilën kemi me rujt user email, kemi me I thonë, edhe kemi me rujt emailin, edhe kemi me bo një session is logged in, ops, më falni, edhe kemi me I thonën true, nëse gjithë shka ka ndodhë, ka ecë si pas planit, edhe qka kemi me bo, kemi me thonë set cookie, edhe në cookie kemi me rujt një realisht për I rujt të dyjat. Këtu kemi me rujt session user email. Edhe kemi me thonë expire mas 120 sekundave. Edhe is login kemi me thonë me expire pas kësaj kohë. Për ndryshe, kemi me thonë errors, registration failed. Ja kështu. Ok, po besoj që jemi në regull. Ta shohim apo na funksionon, vetëm se edhe që tu mos harroj me gjujt në tjetër lokacion pasi ti kemi kry punë. Location, homepage, PHP. Është në regull besoj, që tu në homepage tash I thojmë, nëse is set, ok, is, pali ta marë prej këtu, nëse është set kë, do me thonë, atëre qka mundemi me bo? Mundemi me e kontrolu a është I set e-maili. Edhe nëse është, mundemi me I thonë echo welcome, edhe me I thonë plus këtë të njëjtë. Vetëm se tash më duhet me jam ndru këtu. User e-mail nëse si jam gabim ishte. Ups. Ja kështu. Else, për ndryshe, header, location, ku e qoj? Login. Bravo, login. PHP. E qoj të logini. Tash është në regull. Executing, se kina bo të register. Të cila? Nuk na duhet se jemi duke punu me MySQLi, jo me PDO. Ok, tash përshkoj në homepage, tash of homepage-in e kam regull. Homepage, kjo më këthen në login, do me thonë është mirë si pas gjitha gjasave,
Ta shojmë tash regjistra po na funksionon. E kemi bë is email, andaj mund duhet me dhon me për programera. .com 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Për ta po ajo që është çajo çka po them. Ja ku e kam, 82 është e njëjtë. Register undefined variable username. Ku e pa na përdor username-un? Qëtu email edhe qëtu email. A e kam këtu email? Po. Leti themi kësaj refresh confirm. Welcome info për programera, browse, ja ku e kam. Peshifni passwordin nuk është 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Është enkriptu. Deri tash jemi në regull. Kjo na ka qu këtu. Mirë po tash, ok, po e lom kështu. Ta bojmë që to logikën për logout. Href action logout. Kështu logout. Ja ku e kam linkun, zdodh kur gja. Po e bëj logikën poshtë. If is set me get, apo e marr tash ping query string action, edhe e kontrolloj që ajo get action a është munde me tre log out. Nëse është, qka baj? Session destroy. I fshi sesionet, po i fshi sesionet edhe i fshi, edhe i fshi cookie-t, i fshi të dyja. Që do të thot, me që kam e punu me sesion, e kam session start, i di sigur cilat janë, po i them në set session user email, edhe në set si e pata is logged in, ja ku e tham, edhe për mu siguru, po i tham edhe session destroy, edhe tash për mi fshi cookie-t, realisht për mi au ndruje gjatësin, kam i thon set cookie të njëjtat. Su po i komentoj, delete sessions, edhe delete cookies, që ty në tash këtu, i kam që shto, edhe këto të dyjat i bojmë null, edhe kësaj i thojmë minus një. Shkojmë i bojmë track që to këtu tash. Register. E pat, ju ka kaluaj e koha 2 minuta, për atë janë fshi. Mësë harani. Mësë to e dikush pëse u fshin. Info at për programera një. Realisht, tash nuk e kam logikën e loginit, po e bëj edhe një register me gencin. Register. Edhe tash i shojmë që këtë login edhe user email i kam të setiratme. Tash kur i tham logout, më staroj edhe me gjujt në login. Kur i tham tash i ashifne, ops, qka bona bre. Ja ku e kam regullësht, login, is logged in edhe user email. Tash kur i tham logout, kjo edhe duhet mi fshiq të na mësë mi pomo, edhe duhet me na qu në login. Ja, nuk janë këto, edhe na ka qu në login. Do me thonë, register edhe, edhe logout e kena në regull, po shkojmë po e shohim edhe loginin. Qka munde me ripërdor prej këtu? Ka shumë, qëto errorat. Qëto?
Edhe po e marr këtë të tërën. Edhe po largoj gjona që s'na duhen. Do të thonë këtu nuk kam confirm password. Këtu e kam login button. Edhe sigurona që poshtë e kam lënë një name login button. Email password, këto janë rregull, vetëm se ti largojmë edhe këtë. Kjo tash është në rregull. Duhet me kontrolu a është emaili valid. Nëse është emaili valid, duhet kryhet një logjike caktuar. Emaili is invalid, all fields are required. Këtu tash po marrni, nuk po marrim kurrgjë. Do i themi këtu queryn, edhe do t'i themi if MySQL MySQLi query SQL është në rregull, përndryshe e kemi një error, ops, e kemi një error i cili na thot login failed. Okay. Përndryshe header location homepage php, mirë po kemi na ende pun këtu. Qatë të vojnë SQL-in, mirë po tash do ta kemi një problem që nuk kemi me mujt me i thonë qështu në query. Nuk kemi me mujt me i thonë select everything from users where email e barabart me email and password e barabart me password. Pse s'kemi më mujtë mi thonë gjështu? Për shkak se e kemi enkryptu passwordin, apo? Se tash na kur e shkrujmë këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tash kjo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nuk mundet me u krasu me këtë enkryptumën këtu. Po ka mekanizëm në PHP qysh mundet me dekryptu edhe me pas e ashtë i njëjtë me qëtë encrypted string. E shohim tash, mirë po për neve është me rëndësi që të vjenë që të marrë gjithçka aty ku emaili është i njëjtë me emailin. Edhe, po që se tash result është ki query do me thonë bën pas me sukses, e rujmë në result. Qka bojmë tash, na, e bojmë row e barabart result, realisht më falni, po result, edhe i themi fetch row, nëse si jam gabim është fetch row qështu, po tash e shohim na print row, e shohim nëse është në regull apo jo, shkojmë hap pas hapi, vetëm printar. Ok, leta shohim me emailin si ishte edhe gens, për programera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mirë, për nuk është me rëndësi qëfar password i lojnë, përshka këse query ka me kontrolu veç e-mailin. Ta është si pas gjitha gjasave, nëse qëtu nuk kam gabim të fetch row, kjo ka me në këthy komplet reshtin. Perfekt, ja kërë e kemi reshtin, edhe është në regull. Qka duhet me bo tash, vetëm se me kontrolu edhe password i është në regull. Qa kemi me bo tash këtu, është me i thonë, edhe për e shqipni që tash nuk është associative array, për është array, që do të thotë, se unë e passwordit mujmë ju qasë me row 2. Nëse i thamë fetch a sock, e vetëm ta këta e njëherë, që pak? Sock. Do të ma këthej e kështu me associative array. Që do të thotë, ta shunit që tu ka me control passwordin, edhe nëse është në regull, ka me lonë me bo login. Për ndryshe, ka me i thonë që password is incorrect. Ja këtu.
Ndërsa këtu ku e kontrolloj është email is not valid. Në rregull. Që tu tash kam e thirr header location homepage. Mirë po, me një mekanizëm, nëse nuk jam gabim është password verify. Mirë po edhe këtë password verify duna me po qyshe ka strukturën. Qka cëla është radhitja e parametrave, cëla është logika. Perfekt, do me thonë e pranon stringun që i bije passwordin ton, edhe e pranon row password, që do të thot heshin prej në database. Apo i bje që shtu? A jam të shkru mirë? A ma konfirmoni? Ok, me që s'po falni, po menoj që ju po thoni po. Ok, ta shojma për në len me u bo login. Gencin e patë me 1, 2, 3, 4, edhe une edhe Genci ishim të registruar me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, une po e baj 9 dhe 0. Register, po thot password is incorrect, do me thonë po funksionon mirë diri tash. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, që ta shif një që sakt jam të edhon këtë. Tekst, ja kur kam. Register, qka ka bo, na ka gjujt? Jo. Ndallë të shohim pak. Pse na ka këthy në login? A i kemi shkru që të erorat? Po. Edhe këtu i kemi bo, location homepage. Homepage është mirë. Ndallë të shohim që apo ndodh këtu. Edhe pak të ashtë qëta? Qka return? Return is true if the password and hash match or false otherwise. Që do të thot? Që tu nëse është true, e qojmë këtu. Ok, qka kemi bo gabim, ta shta shohim? Me bo session. Gjens, urna? A duhet me bo session? Po, duhet me bo session, do më nënë qaja është gabimi. Mirë po, ok, duhet me bo sesionin, mirë po që tu tash kjo në qonë homepage. Do me thonë, homepage ato në qu me sukses. Homepage për në këthen mbrapa. Ta shohim. Që kjo është me rëndësi me editna. Homepage për në këthejmë brapa nga se qato gjona që ka na po i lypim nuk i kemi. Kënës 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja ku jemi në homepage. Homepage në këthejmë brapa, që kjo është me rëndësishme. E tash, që ka bojmë? I bojmë të njëjtat që shibanëm në register, qëto. Edhe tash do tjetë gjithë shka në regull, edhe në homepage mundemi me këthy si ishte. Ok, unë e po shkoj në homepage, e shof që nuk umë len, tash po registrona prej në fillet, po thamë rështi et për programera pik, ops, pik kom, edhe këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Register, jam brenda, edhe e shoqë që është rështiv. Edhe diçka, mos me ndoni që une kur i jap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, passwordat ruhe njëjt këtu. Hash stringët nuk janë njëjt, për asë njënjë. Ja, kjo është ndryshe, kjo është ndryshe, kjo është ndryshe. Mos e harroni. Në regull, logout, login, rështi, at për programera.com, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Që përna thot këtu? 28. Vedëm pa, try to access, are you sensible? Nel të ndryqme dhe që të rrë, 28. Qka kam 28 reshtin? Okej. Që saj po du mi ju qasë. Qka duhet me bo tash nga këtu, është me i thonë, vedëm pak ti tham print or row, ta shohim kur janë gabim këto, kur passwordi është gabim, qka kthehet, kthehet kjo, mirë po, realisht qka duhet me bo une, printar është result, se kjo result e ka një, si ishte,
field counts 4, mirë po edhe numRows, ja ku e ka numRows, vetëm pak, kjo na kthen numRows 1, çka do të thotë që unë kam i thonë, që tu tash, këshira, kam i thonë nëse result numRows ma e modhe se 0, shkoq të brenda, për ndryshe, kam e thonë else, errors, çka kam i thonë që tu? Kush më tregon? Qa është errori që tu? User does not exist. Okay. Ajde ta shohim. Ke, ose ta zojmë diçka tjetër, edhe diçka tjetër, me rëndësi tash është emaili. Që do të thotë se thotë user does not exist. Në momentin që është genci, fali, mirë po fjalë kalimi është gabim, thot password is incorrect. Do me thonë e kemi mirë, që do me thonë që mo nuk kam e nëjnë zirë qatë erorit që ishte ma herët në reshtin e 28, do me thonë e kemi fix, edhe ta shëshojmë që edhe logini punon. Që do të thotë se gjithë shka kemi implementu në lidhje me login edhe register. A është në regull, apo e kuptoni që ka po ndodhë? Apo më konfirmoni, lutna. Në qatë nuk ka probleme, thumë thuni po se jo, në mënyrë që qatë pjesë që se kuptoni e përsëris edhe njerë. Mirë, perfect, perfect. Okej, okay, këtu edhe headers, exercise banëm, këtë login, qka është, headers i pom, këto i pom, vetëm se në headers, mos ju mbetem borç që ju tregoj edhe ti qka, vetëm pak, këtu authi është, nuk na tuot në authi, është authit, headers.php, edhe është gjashtë. Qa mundemi me bo, është me i thonë header, falni, edhe mundemi me specifiku këtu, me që dikon edhe me i bo pas, me i bo pas një error code, realisht një status code. Qka janë status codet? Ja ku i keni, që të regojnë 200, ok, 404 për shembul është file not found, 500 server error, 400 bad request, e kështu me ra. Për shembul, le themi që kur hym të headers, net na ktheje kjo një 404 ose një 400 error. Hajt, që po i themi, HTTP, një, nëse si jam gabim është që shtu, 1.0, ja themi statusin 404, not realisht 400 edhe bad request. Po e shohim këtë, mandej po e shohim edhe një tjetër, le themi 200, ok, edhe ta zonë një 404, ja, kështu, po e kthejmë këtë, këto po i bojmë comment, kthejmë këtu, headers, 400 error, ja, këtë e kemi, i kemi thonë 400. Po e kthejmë OK-in, është gjithë shka në regull, shkojmë të network, e prekim këtu, ja, ku është statusi 200, shkojmë këtu, bëjmë refresh, 404 error. Kështu mujt me manipulu këto me i këthy status kodet. A keni diçka të paqartë në lidhje me këtë që folëm tash? Për informacion në sesionin e radhës, të dhëmë do të kemi një aplikacion komplet do të kryojmë. Qfar aplikacioni mere me vesh në sesionin e arshëm, qka po dëshiroj me kryu? Këtë ja dhash vetëm si informacion juve që në ndjekni në YouTube. Këtu po shkëputemi, edhe ushtroni për PHP-in,
PHP-në si modul, pure PHP, core PHP, do ta përfundojmë sesionin e ardhshëm, andaj ushtroni çka do të keni drejtonu në kanalet ku veç i dini tek për programera te grupin Facebook. Deri në sesionin e ardhshëm ju dëshiroj natë apo ditë mirëvarësisht kur jeni duke e pa sesionin.